Përshëndetje shikues Koavizionit. Përshëndetje shikues të emisionit Një kafe me Labin, qeni të rregullt. Uroj ta kemi një jetë diele relaksuese, një jetë diele të këndshme, edhe uroj, edhe besoj, edhe jam i bindur që është një diele me plot dinamik, me plot gjëra të papritme. Gjithçka në gjatë ditës sotit do të mësojmë se çfarë do të ketë tek programi festiv. Jam mundu fes me pas pak edhe në studion e emisionit Një kafe me Labin, po ishin edhe vet që jë mundu me dekuru. Albi, hek më piqa ty, se s'pësho kur gjo, po më ki dalë bashkë për para televizorit, pësho vetën, mas i s'peni vetën, bilem, ta shho vetën dalje. I pa pamje, me fotografi të shpejta, e, po qka me bo, ta është kështu është. Si dhe që tjetë, fillojmë, Guzoni, Brikena, Besmiri, si gjdo javë tjetër, edhe një javë në kam bejt dherim fund bashkë me shikuesit. Përshëndetje gjithë shikues të emisionit Një kafe me Labin, për kësaj shpijet në ngrohtë, shpresoj që diellën keni kalu tepër të bukur. Edhe unë ju përshëndet gjithëve dhe ju uroj shëndet mirë, harmoni edhe lumturi. Është në asi që rakit jetë të jemi së bashku, shpe që ju përshëndet gjithëve dhe shpresoj të jemi të nashku me materialit dhe të cilat të të gjithë një edhe pasaj. Unë e di që në fakt kanë punu gjatë, kanë qenë backstage shumë. Ju ka ra me punu, 3 dit, 4 dit pljota intenzive kështu, sëtë gjithë shka keni me pa, krejt ata artista, që ka me pas Një kafe me Labin festive, shumë qka, po duke me së haruar, sepse pjesën e partë të emisionit Një kafe me Labin, i kam 3 zonja, 3 deputete, që flasim bashkë me të për fund vit, qështë e kemi situatën me qeverin, dhe Një kafe me Labin, dim pak politik me prek, dim, pa ma politik relaksusë është. Unë i falenderoj gjithë ata që janë pjesë imja, qof Bini, qof Lakeside, Golden Eagle, Apës Fis Cafea, Eurokoha, Lulishja Labe, Petriti Construction, Pastrim Toni, që e bën pastrimi më avull për mërkulli, Felini që nga ka siel mbësina me dekore festive, kështu, me babadimra e me shumë qka. Pastaj, ako maruna e kanë... English School që ndimam një jo, Telkosin që kemi internetin shumë shpejt. Ona Dan për bus qeshin. Për bus qeshin, ona Dede. Okej, edhe nuk e përmenda Ironman. Pse nuk e përmenda Ironman? Sepse unë tani këto momente. Po përshëni që shë jam? Zbreth në Ironman poshtë. Diçka e bukur, interesante, vjen për shikuesit. Jam mundu që bashkë me ekipin Ironman, bashkë me ekipin Një kafe me Labin, ti shpërblejmë 3 klienta që kanë qenë gjatë ditës djesh me mrenda për mrenda Ironman. E ndjekim e më njëre pas kësoj, me marketing edhe këthena me 3 deputetet. Kusht janë ato, dhe da kuptoni shumë shpejt. Ironman, Një kafe me Labin, vlera 100 euro. Okej, shkojmë. Shkojmë, pyetëm mi se erdhe tash edhe njëre, mrenda për mrenda Ironman. 3 zorpa, 3 vende do të vendosën, kush e gjenë e merë në vlerë 100 eurove gjithka në ANM Megasor. Të e marë parashtu se ANM-ja është në fund vit edhe është përvjetori ANM-s, zbritje maramense. 4 vjetë bashkë me juve ka qenë, 4 vjetë bashkë me mu edhe, muj me thonë, kështë që ecim. Po më ndona fakt mi u kalzu regullën juve që jeni bashkë me mu. Kështë ka dalje, të shku të sektori, i vendosi 3 zarfa në për 3 vende, në mikrofon të ANM-s, të regoj klientave se ku është i vendosën për shemën zarfë për parë cilën sektar. Shala e kemi distancen, edhe shkon gjithë shka mirë, po e shë që po e respektojnë regulat e Covidit edhe mrenda për mrenda, krejt janë të vendosën, krejt kanë vendosën maska, duhet me ecë përshka që mësë binë sytë njerëzve. Po e fusë mrenda për mrenda. Kësoj. Okej. E vrejtë që në e konfuzuar këtë mrenda. Edhe përshka që këtë pjesë ka shumë njerëz, po më ndona në fakt qëta për me futë në mesin e krejtësane. Unë ju kom letësu, e kom bo... E patë, unë ju letësaj me këtë mamunin që e kom këtë. Kështë që edhe lodra për fëmi, ka të andë me ja. E janë, edhe vizitojnë edhe jo. Okej, shkojmë katin e dytë, përshka se edhe dyzarë për tjerë janë katin e dytë.
Jam katin e dytë, edhe këtu i kam 2 zarfa, ja ku e shenje, anë më 100 euro. Edhe këto 2 zarfa, në fakt, do të mshelen, edhe do të futën 2 sektore, esim. Para prakisht terenin e kom bo, e kom vendos ku kanë me konë, kene mi vendos me menajmentin e anë më megastore, ishalla nuk ka njerës dhe risa qkoj që aty, ku po du, se mës me dit kërkush, së po du me mpa. Sektorin e femnave s'ko ka kërkush këtu. Okej, janë vistopi animës. Okej, po mundona shpejt kështu. Nuk i shkon mendja dikuj që është këtu. A i shkon mendja jo, se unë i thëmë janë të gjempirat e këtu. A i shkon mendja, si shkon mendja. Okej, esim pra, esim. Edhe shkojmë tek vendi, ku në fakt unë jam i vendosën. Ju e dini që me anë mën e keni tashmë edhe ju që nuk keni pjesë e lojës, mundin i marë, sepse zbritja veç ka pilu. A di që ata me thonë me konë viti i pestave, po mësë me haru që është edhe përvjetori i anë mësë, që ata jemi bashkë. Klient të dashur të anëmë megastor, për shëndetje krejtve. Ju që po më në dëgjoni zonin, për ndryshe jam Labi, jam një kafe me Labin, 4 vjetë anëmëja bashkë me ju, e në fakt, unë sot kom bashkë me anëmën diçka për juve. I kom vendos disa zarpa në përmjet në pjesë të anëmës, në sektoret ndryshme, ku janë të vendosuna në vlerë 100 euro, që mundëni me marë zarpin edhe me ardhë diri tek unë, edhe më vo pjesë e lojës, në vlerë 100 euro e keni. Për ju të regaj, zarpin e parë, është në katin e parë, është i vendosën në sektorin e mashkujve, të të mbrenshmet, në mes të anëmës, është e vendosun një boks me të mrenshme, aty e keni edhe një majmun që mi ju letësu, i meni se cili mundet mi marë ka dy parë, edhe mi hapë se mrenda për mrenda sej, është zarfin vlerë 100 euro. Janë të regullë, janë të anë mësë, një apëm vjerë 100 euro, është të bukur kja. Ishalla ja dalin edhe e gjenë e zarpin vjerë 100 eurove, kushe ka fatin me gjithë, nuk e ti për presin. Oke, jam kërështar me shku me dhone vetë, hajte, qëkën vetë. Bani distancën. Apo sa e kini qenë largone për me mëjtë me gjithë tjertë? Mështë të këtëni prapë vena të kontrolumët. Bani distancën. Kushe gjithë? Kushe ka gjithë? Hajde këtu tune, hajde, tune.
Hajde samo da, hajde, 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 hajde. Hape, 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 hape. Hape. Čekaj, ki, ničen euro. Gjithë shka zgjell, për ničen euro, merë prej këtu hit ku dush. Hajde zemër. Shka, qka dush merë vlerë ničen eurove, dhe ničen euro merë i tuja tjonë. Bravo. Bravo. Shkoj, shkojmë të e dyta. Hajde shkojmë e dytën tash. Është në katin e dytë tek sektori femrave, janë tri tavolina, sepse ka të shumë tavolina që janë me gjempera, maica, gjanat ndryshme, farmerka, gjitha që i keni këtu, po janë vendosura tri kukla, në me tonë gjys kukullë, gjys trupi, i vendosën është mbi ato tri tavolina. Mrenda për mrenda, tri tavolinave, njëna për tavolinave ka zarpin vlerë 100 eurove. E kanë gjetë zarpën. Kush e ka gjetë zarpën? Po e presim, po e presim, po e presim. Ah, okej. Okay. Po e qësë maskën, ma e për zarpën? E gjetë ti vetë? A e pa të vështira jo? Jo. Ej, ama, veç të regojmë shëkuzve, që ku është. Zarpë, si e kemrin? Medina. Medina, për cilit vendje? Represent. Prizrenit, pi Prizrenit ki petu këtu. A të me i hargjit këtu anë Prizren, se anë më është këtë me për Kosovë. Nuk e di. Nuk e di. Pa shpat zamër, falim derit shumë, falim derit. Klientë anë më Megastore. Shkojmë zarpin e tret e kemi të vendosun në sektorin e mashkujve. Zarpi i tret është i vendosur në sektorin e mashkujve. Nëse shkoni të sektori mashkujve, në fakt i njëti si të sektori i femnave. Jënë në tavolina të vendosura kuklat që i kanë këmishat e veshura me gjempera. Në këmisha diku aty mundet me qenë zarpi i vendosur. Qëse, libri zarpin në për këmishat e vendosura në tavolina e atë mësë. E gjithi! Bravo, shkët e lovit! Edhe ti e vogël. E pse e të vogël atë në matë shpejt apo më duket, a? Nashta. A heke me gjithë zate? Jo. A shumë shpejt më thanë që ti gjithë? Tu, ti i kanë që fullim e të gjithë. Unë të fullë ti ki gjithë, ka shpejt më thanë. Okej. A pre hapim bashk. Ja po kuponim dhe 100 euro, e? Egzop zemën. Blej qka dush, merë qka dush më renda anë mësë. Me që të blirë 100 eurove. E të regom ti mu kështu, a më shikon e njëherën të regom ti mu kështu, a jo? Po, a më ju shpesh. Ju shpesh. Sa e tim që shpesh të të dush më nësu, a po? Në cilën shkollje? Mihail Gramera. Në cilën klasje? Pesën. Pesën. Po më të mirë? Mhm. Indërgjën të vendrit mirë? Po. A përsa që ke fatë? Që qërë?
urime. Faleminderit Xhamar, faleminderit shumë. Hajde pa vajnë kësa. Pa. Shkum, tre fitus, i jepëm tri kupona mrenda për mrenda AMS. Unë jetëm qëndërëmi bashkë me ne, sepse e kemi këtë moment e marketingun, e menjerë pas marketingut, këthena prapë me ju me qenë pjesë e misionit i kafëm ljabin. Të të vjeder në i kafëm ljabin. Jemi bashkë një transmitim të drejt për drejt, unë e pomëndona faktikisht edhe kafet ti përgaditi, dy i bona edhe dy dhe të bëjse edhe vetit. Është kënaqësi e madhe se unë thash që në fillim të emisionin, kur fillova, nuk pyet të regaj se kënde kam në studion e emisionit një kafe me labin. Po, të regova që në fakt janë deputete, parlamentin e Kosovës, janë personalitete që ju i dëni i qëmani, edhe është kënaqësi mi pas, po mbi gjitha e bukur është për shkak se e kanë edhe miqësinë për bashkët. Nuk janë veç mrenda për mrenda, apo edhe qofë një partije, apo tjetërës, po kur dalin pinë kafe, rinë, shqyrtojnë, bojnë mohabet, për të miren, për të keqen, po është knaqësi që unë do t'i shërbej me një kafe me labit. Kafe t'i kom bo gati, ëmbësirat t'i kom bo gati, edhe ëmbësirat e këti shteti që na përfaqësojnë kuvendin e Kosovës, ja ku janë. është knaqësi e madhe, Donika Akada Bujupi, Mimoza Kusari, Emilia Regjiç. është knaqësi, Emilia Regjiç, më falë. është knaqësi që ju kam që trijave, edhe ashtë ma tepër që kemi me pas, më duket një të djele relaxusa, po. Ashtu përshpresojmë. Përshpresojmë. Ashtu do të mundohemi. Te une është pak ma relax. Po më interesën, kur jemi në fillim, kështu, me fillim, pianisi, Allah ilë që shë kalut këtë vit me pandemi, kështu, që thojnë vit i bresht, vitit mërshëm, për së cilin. Po më interesën për juve që shë kalut. A keni kalu Covidin ajo, a mi mosë ja kom qitë kapën ma heret, po përja bëj edhe një të ashtë. Me të gjopë shumë, ja pas këtë qitë. Po, me, qëre, kjo ma herë me pak, me Miljen. Jo, pak ma të ashtë. Falëndirit shumë, Ljovi. Qëre, i shpejt jam. Falëndirit shumë. Po më ndonë a shpejt e shpejt. Po shije që i ke perfekcionu këtë profesion, ndështë aty e bu bashk gazetarin edhe kafet bashk, që sa, 18? 18. 18-20 vjetë në televizion, do një këtë qëre. Paske, Ljabi, edhe për pesta i kam edhe në besinat. I paske pjëtsu kushtet me dalë me votu me një kafe me Ljabi, 18 vjetë. Po, i dalë për piti tjetër 19 i mri, dhe me dalë kushtet për me dalë. Prej janar, kismet me zhjidhjet. Mimoza, ata që ka u bosë ma pruni, qëre, këta ku që zirë me vetë vendosë. Bravo, me Gjakoven, pa me ndalë. Edhe me Gjakoven. E me Shqiptare me këtë Kosovë. Falënderit shumë. Qyshkoj këtë vetë, mozë? Po, Ljabi jo konviti shumë i rondë, është e vërtet që jo veç për mu personalisht të kemi qenë gjithë në këtë fatë ndështë ajo të mirë, ajo që ka e ka karakterizu vitin kanë qenë shumë dhimbje, shumë humbje, unë kom pasë edhe në familje humbje, edhe në rreth njërë që i kemi njoftë, por gjithashtu është edhe kjo stresi dhe presioni i të paditunes, do me thonë, a ka ardhë virusi me shumë pa ditu, na patem virus pandemi të shëndetit, patem virus politik, patem probleme ekonomike, po së më ishim i do, se ndodhen krejt bashk njëna me tjetër, në shkëshin paralel edhe disi, adin kena mendu, të në kohën të thonë, hajtë se kena, kur unë bëllëm në fillim marsin, po më kujtu ta e ndjenja, të ishin njerës të në botë, sa kriza mendore, shëndetit mendore, na shqiptarët e Kosovës, përgjithsisht kosovarët, e kishim atë ndjenjen, hajtë se e kena kalu luftën, e kena kalu matë keqen, kështë për na do këtë kur gjo. Po më duket gradualisht na gravitetin angrehi dhe neve të poshte, edhe ndjem që gjithë një mënyrës e tjetër e lanë një vrakt vetën, unë po shpresoj që të pak ten me vaksin nivel botrore dhe nivel vendor, mi anis me u menagju pak, e natyresht edhe të tjerat. Një shpresë e kam që si popull kena të regu që edhe kër jena konë mas keqe, kër jena krejt poshtë, jena që shpejtë. E mba men në bas luftës që shionë këthu njështë një rëndër të shpia, të krejtë mas gjitha saj dhinte, asaj traume, kështu që e kom, jem shumë e bindun që na bashkë, adin si popull këtu, kemi mu këthil prapë, po sa ma shumë që na punojmë, na në këtë ras po flasë për natrijat, në kuptimin e atyne që i bojmë politikat,
me i sanu domet, ma shpejt, po besoj që edhe për tjerë ka me qenë ma mirë. Bilja? Faleminderit shumë, Ljabi, faleminderit për ftesë. Za mene je veliko zadovoljstvo danas što sam sa mojim koleginicama ovde i da govorimo o temi koja dotiče sve nas. Znači, pandemija je nešto što je globalni proces u svetu i taj virus je zadesio kao i svaku državu, tako i kod nas. Mi se i dalje borimo sa tim, poštujemo delimično mere zdravstvene koje Ministarstvo zdravlja predlaže na terenu, po ruralnim mestima je loša situacija i ja kao Mimoza isto imala sam u familiji smrtnih slučajeva, tako da i dalje to je proces koji traje i borit ćemo se do daljnjeg kao i svaka država u celini. Ono što je bitno jeste da ova celokupna ekonomska situacija diktira malo loše kod naših ljudi, većina nisu zaposleni ili ne radi ili su deo. Velika kategorija društva su građevinski radnici, tako da ekonomija diktira i status kako će se oni ponašati u celini. Tako da, celokupno, znači, ono što muči Albance, muči i Bošnjake i sve građane Kosova, znači, borimo se sa tim i dalje taj proces traje, vidjet ćemo dok će da traje. Edi që komunitetet bosnjak e kuptoj shumë mirë, po edhe edi që shumica e shqiptarve e kuptojnë edhe gjuhën bosnjake, kështu që nuk kemi nevojë për përkthyes, por thuaj që gjithçka ju përshtat edhe tha edhe Emilia Nisi Mimoza, që ka pas humbje familje, ka pas shumë çka, kështu që të mundona më pas përkthyes. Po e lojm me pas drejtat e barabarta, edhe mendojmë çka kanë ata probleme edhe na si komunitet kemi një problem. Edhe jetojmë bashkë edhe. Kjo është e mira me nda gjithë shkapën për bashkët. Doni? Lab edhe na njëjtë. Në fakt edhe e kemi kalu, unë edhe fmitë, në dykon herët, në fazën e hershme, kur nuk kemi ditë shumë se si po e sulman, cilat jënë pasoja, që ka ndodhë. Edhe në një ditë kur Dorontina pritej, kishë një termin se ka fitu një bursë jashtë vendit edhe kishë një termin për vizë në Shkup, edhe do më zdo ishim të detyru me bo testin, e kuptum që të tretë jemi pozitiv. U izolum, ishte një farë pritje fillimisht se kishim simptoma, apo thjesht nuk e dishe se qka me pritë. Edhe e kalum pa shumë probleme personale kështu, pa sojat, pak të më për aqësa e dim njerë, edhe unë edhe fmit, mirë, po ka pas njerës në rethin tonë, familjet e cilët kam vujtë shumë, kam pas pasoja të randa, kemi humë meqë njerës dashtëm, jemi shoku vazhdimisht gjitha moshave, gjitha gjinive, do më thonë, s'ke mujtë me bona i farë, fillimisht u tha, kemi ma shumë kujdes për matë vjetrit edhe atat e cilët kanë smundje, mirë po doli që edhe atate cilët jënë të rinë moshë edhe nuk kam pas në do një problem shëndëtsur, diri atëherë në fakt jënë sulmu edhe fatkecisht ka pas edhe të vdekur. Shumë i lidhën me psiqiken? Po, shumë i lidhën me stresin, se zakonisht dhe me tonë psiqikir dhe me tonë stresi, edhe stresit të ngadalësoj ke primarjen edhe gjithë shkapin. E tash që shë kemi përjetu kështu si shëqëri, po mendoj që kam e pas pasoja fat gjata, na edhe kështu atë memorin kolektive, shpesh herë, kur kemi kriza të reja, e kemi në 99-ën, edhe po të rikthejt ajo në një formës e tjetër. Në kujtohet ajo java e parë, kur dollëm edhe i bëshatisë e marketet, me një farë frike që duhmi me siguru shqim, duhmi me pas mil, duhmi me pas vaj, edhe po të rikthejt kështu ajo periuda e fështirë komplet, me ndej tërheq janë fshatra, tërheq janë bjesh, kush ka pas mundësi me ikë, do me thonë komplet po ta rikëthe në atë periudhën e një farë gjendje tjash zakonçme edhe të një pritje se qka do të nasjale nesërmja. Mendoj se e kemi përbalu si shoqni, na kemi solidaritet tjash zakonçem, pas një dyshim diaspora na ka përkrov vazhdimisht, sepse kur gjithë shka një farë forme bankrotoj, falimentum biznise, edhe u vështërsu gjendja ekonomike, njerës tonë në diaspor u bënën edhe ma zëmërgjer edhe fillun me bonifar përkraje jo veç për familjën e ngusht po vazhdimisht e di që më kanë thirë edhe vlaznit e mi edhe njerës të tjirë meqt edhe kush ka nevoj për gjona elementare të regona në tërgojmë, të ndihmojmë të i përkrajmë e kjo tash pëshjet edhe më ardhe në tyre këtë javë, unë po du mjë uru mirë se ardhje shumë fatë, shumë kujdes edhe shumë shëndet, se është kohë e ligë, po shpresoj që bashkë
me një kujdes të kështu të madh, do ta kalojmë edhe edhe këto pushime për ta do të jenë të mira, përkundërse jemi në një situatë jashtëzakonshme. Tash në të ardhmen besoj që prej masave e deri te veprimet për një farim e këmbje duhen me ndryshu komplet, sepse nuk është që kemi mbrime e pas qasjen e duhur, me bo planifikim të duhur edhe me ju dalë zëtë qytetarve, jonë shumë kategori, jonë për shambull nanat vetë ushqyse të cilat si kemi përkrahiq, kemi kërku të edhe me Mimozën, edhe Emilia në nivel lokal, vazhdimisht kemi qenë bashkë në aktivitete edhe atje në Prizren, edhe kemi kërku vazhdimisht që qeveria të filloj masa urgjente që ti përkrah këto kategori, po ende s'ka ndodhë. E po besoj që kjo ko tash është madje edhe jemi vonë, po është ma nevojshme se kur. Inshallah, miret masa, për shkak që ju e dinin fort mirë, ju mundu prej fillimit pandemis me kon krah halilit, krah labit, krah familjeve, dhe më thonë me nevoj edhe di qëfar situate jemi, edhe qëfar situate për të kalojmë, ashtë ma te për që u zgjatë, së tërzgjatë, rrimë këmbja, Allah i li pëse vishqisë e vëtutë. Lobi, sikur po, ajo, kanë qenë, do me thonë, sikur të kishim pas përfshirje për kategori cilat me dëvërtit ka nevoj për i me këmbje dhe për ata cilat është dashme u destinu, se kish pas ju problem, po kishim qenë bështetje. Na, une po flasë dhe vetë se jam edhe në Komision për Ekonomi edhe në Komision për Bugjet. Në veç antin Komision për Bugjet, ku o diskutu, o trajtu disa herë. Kemi kërku vazhdimisht, kemi kërku që të ketë përfshirje të kategorive, kemi kërku që të ketë transparentës, do më thonë që ato mjetet që a dedikohen për fondin e rimëkëmbjes që janë të destinume, që nuk kanë qenë pjesë e ligjit, po janë vetëm pjesë e bugjetit, apo të rishikimit bugjetit të ndahen, të ketë kategorizime. Kemi kërku që mjetet ju paguen direkt punëtorve e jo korporatave. Do me thonë një pagu mjetet e ndimes për rime këmbje në pagun korporata. Ta shi kam bitë se cilit prënor korporatave, a ja pagun, a si ja pagun në punëtorve pagen për ata mujtë hupun ose për asistencë të drejtë për drejtë. Gjithashtu ka shumë kategori sociale të cilat nuk janë të veçanta të ndame. Na, do me thonë fatkecisht, të patëm një periudhë shumë shkurt, qeveri skurti, po e mbanin mend pako ja emergjente fiskale i ka pas të ndame me kategori, i ka pas ata të cilet nuk kanë, do me thonë, punat, rastet sociale, i ka pas nivelin e hyrave, ata që kanë qenë me paga minimale, po natyrisht edhe punëtor të cilet janë prejkë ose kanë qenë pjesë e kësaj, do me thonë, periudhet krijume të re. është refuzu edhe nga ministria që me pas kategorizim të ndimes, do më thonë nga qeveria nuk është bo kjo, ende ma keqë është tërkeq me amandamentet veçanta të cilat përfitime kanë kompani atë ditë në seancë, do më thonë kur jënë shtu amandamentet, jënë shtu për disa kompani që fare nuk kanë pas nevoj për ndim, në veçanti për ato të cilat janë fitim prurse, si që janë kompanit minerare që ushtun amandamente, që kostos, dhe me thonë, bugjetit kam i kushtu 15 milion euro, a kanë me fitu që ata që kështu ashtu e në kontu i pas fitim. Dhe me thonë, për ne nuk ka qenë qashtje e inatit politik, ka qenë qashtje e mungesës parimit edhe logikës në mbështetje të projekligjit për i më këmbje. Në fakt, gjithë shka është përveç projekligjit për i më këmbje. Tjetra është, ka qenë presion shumë i madhë edhe na gjithë deputet të kemi ndi për fondin e trustit, për 10%. Fondi trustit dihet se janë mjetet e qytetarëve, se cili i ka ato mjetet veta që i run në fakt në sistem për moshën mbi 65 vjetë kur nuk je më i aftë me punu, ose nuk je punë aktive. Edhe tash që ka ndodhë me ata të cilët kanë qenë pjesë e ekonomisë jo formale. Afër 30% është vlerësu që është ekonomia jo formale, ata që nuk kanë pas fare kontributë ose kanë pas minimale, tash kanë mujtë me pas veç zhgënjimin me kretat atjerë të cilët ndoshta kanë mundësin me i tërheq mjetët. Prandaj, parimi kryesor ka qenë që ka shku ose o quj si leqë për i më këmbje, pa barazia. Një amandament që i kemi bo bashkë me Dënikën edhe me kryetaren e kuvendit. Një kontribut kjarë zakonëshëm për kunder, do më thonë që nuk po, e ka votu në plot një ligjin për i më këmbje. Mimoza bashkë me grupin parlamentare kanë dhënë me amandamentin i cili fatmirësisht ka kalu, nuk e ka asë edhe është në bështet edhe nga grupi parlamentar. Edhe është në bështet nga shumica. Është amandamenti për përkrahjet e prodhuesve vendor, pra janë masa preferenciale për prodhuesin vendor. Ju e dini që unë me politikën nuk jam edhe qash, po në fakt, ju në halët edhe brengosat... I bjen sajrë që të aplikojnë prodhues tonë edhe me shërbime edhe me prodhim, edhe nëse jam 15% ma shtrejt se... Në tender publik është po, në tender publik në shtetë, po. Do më thonë edhe nëse janë 15% ma shtrejt, kanë përparësi prodhues të Kosovarë, edhe për aqë sa na kanë thonë edhe Oda Tafariste edhe njerëz të cilët i kemi taku, është ndihma më e madhe që ju ka dhënë kuptimin e drejtë për drejtë. Po, e drejtë për drejtë. Jonë mbi 1 miliard euro në vit të cilat të nderohen
përmes ose rreth 1 miliard, e të cilat të ndërohen përmes domethënë tendereve të ndryshme që vijnë qoftë për shërbime, qoftë mallra, qoftë domethënë nevoja të cilat i kanë institucionet tona, edhe mas mirë të mund shëmë është që me u furnizu prej prodhuzve vendore dhe prej shërbime vendore. Edhe këtu jemi bo bashkë, kemi votu, ka kalu, po besoj që fillon implementimi së shpejti edhe njerëzit do të adin që këtë përparësime e shfrytëzun këtë kohë kur kemi nevojë një përkrojë. Unë adi ku puni, ku i thash, u drejtova të Mimoza, se në fakt, gjatë kësaj për ju ule, ju e dini për të mi se shumë e shumë ligje nuk ju në aprovu. Sa që të qytetartë ishë ajo polemika edhe ku janë që me folë, këta përshkojnë visa me në shkru ortë, përshkojnë seansë, për dalin për seansës, për dalin për seansë, visa me në shkru honorari tënve. Po e plasë dhe me thonë atë aspektin, dhe me thonë, këtona, ku shkon një kafe, ulesh me pi, e shohem televizion, nuk ishin deputetë në salë, nuk miratoj keni legjë, edhe janë ishin mu komentu. Se unë nuk jam... Për mos një në hakë kërkuj e me folë ma te përse që duhet, unë veç po du me thonë shpresoj që është hera fundit, që kemi kështu një qeverit e pakicës, e cilas mundet me pas... Sosh në gjendje. Sosh në gjendje me pas shumicën parlament. Do më thonë, po shpresoj që për hirë të interesave të vendit, edhe mos me mri të blokada në cilën jemi vazhdimisht, do të kemi së shpejti, do më thonë, një parlament ku do të ketë një shumicë e cila e përkra qeverin. Për ndryshe, nëse vazhdojmë kështu një farforme me harnime, kemi pas vazhdimisht problemet e tila. 50 deputet, 45 deputet, 5 po mungojnë se pandemia, mandej besoni edhe besimi i qytetarëve, të deputetit, të përfaqësuesi vetë po bjenë, sepse edhe po im krejt me një thesë. Tash unë s'po du, nështa me përjashtim të periudhës pandemisë, po gjatë gjithkohës, prej mëngjesit, deri sa o kryu, kom qenë aty, po sahërët daljash, njerë zitojnë juve që përshkoni për meditje, së përreni, së përpunon, po kryohet një farë përshtypje për gjithshme që ato jo një grupi demilav që së përdojnë me bëku gjë. Në faktë është të kunder ta. Besoj, që shë thash në fillim, që kemi me pas një shumic e cila do të ketë mundësi me i përkro, me i kritiku, me i mbikqyr, mirë po me qenë aty, do më thonë, sa i përket raportit kuvend-qeveri. Kjo kështu për një me kemi mrinë në një farë situate kur njëzit jënë frustru edhe që shtash adem po të përfshin me qatë të përgjithshmen që kërkosh aty kur gjësë po vënë. Unë thash me fillim Janisa, raportet të tri ati keni shumë të mira bashkë, dhe më zonë që e ndani të mirën e të keqen, saj përket këti vendi, shpeshere kontaktoni njëna me tjetërën. Po, sa jonë si ju, kështu tjera të gra? Nëse është nevoja, dhe më thonë, për vendosjen e diçkafit ndaj grave, a bovën pashkrej grat? Është interesant. Është interesant që soher grat janë mendojnë me kukën e vetë, e mendojnë interesin e përgjithshëm, janë bashkë dhe se kanë asë një problem komunikimi, edhe kjo është rasti edhe i jani. Dhe më thonë, Emilia ka qenë pjesë e qeverisë, Kurti si ministre, mandej e kam bajt dirin fund qëndrimin edhe është në këthy në nivelin lokal, në Prizren, me Doniken, edhe pse, do më thonë, kemi qenë Donika pjesë e grupit parlamentar të AAK-s, ka qenë njëherë opozit, po ka vazhdu me mbetë opozit, për dalim për pjesës tjetër grupit që kanë shku. Do më thonë, për diri sa e ke përfatsu vullnetin aty në njerëzve që ta ka njëtë mbështetjen dirin fund, në komunikimi nuk është problem. Është sfidu se nga njëherë që kemi raste në kuvend ku gratë thiren për drejtate grave, a ka gratë deputete që janë abuzuset matë ndajat të drejtave të grave, për arsysë e veç me gratë miren. Edhe në kontekstin publik, do më thonë në deklarata në kuptimin e gati se simbolizëm i bjen ajo politik në trajtim me në adresim. Po nuk duhet na më fokusu veç të ajo që është silën gratë së dhe burat ndoshta ende ma keq janë. Po shpesher fokusi, hajde që s'ja bojnë ato 30% që i grave në kuvend që s'po bojnë kur gjohë. Shpesher ka shumë a shumë përqindjet burave që kur zonin si undinë ose jonë shumë a destruktiv, edhe po e marim për të qenë se burat duhet me qenë aty. Pra ndaj edhe une, për kundrejt faktit që ka hapsin për korrigjim shumë të madhe, du më thonë që gratë kanë nevoj për me pas hapsin ende ma shumë. Në kuptimin edhe të bashkëpunimit, edhe të fuqizimit, por gjithashtu që ka njëherë bashkëpunimit që del prej grave, rallë e shëti qasi bashkëpunimi mbi parti,
që vjen prej burave. Do të thonë, shpeshherë qoftë amandamentet, qoftë propozimet që vijnë prej grave deputete, shumë ma shpesh në përqindje nëse analizohen, marrin mbështetje në gjitha grupet parlamentare, se sa propozimet e burave përveç nëse nuk është ndonjë specifik shumë populiste, që smunden, po, marrveshje ndërkombëtare në përgjithshme. Jo, marrveshje ndërmjet burrave. A, ma ato marrveshje që sillin dome. E këto që ka povolim natë grave, në ato që sillin dobi. Unë e di që ju kum taku, në Prizrenin e saj. Kushkum, në më tonë, të gratën me kancergjirit që ishë kampanja edhe u bashkan gjithet. Unë jam pjesës e disa herë e kampanjave. Në fakt, e di që Prizreni ka pas aktivitete, ka pas gjatë këta aktivitete edhe të grave. Po, ju si që si komunitet, në më tonë, e ndinë vetën kompletum në qeveri? Gjini politikë sve. Gjina në politikë, da ja nisa Ljombi së Ljombi dhe politika. Ljabi je rekao da neće politički da nas pita ništa, ali ne zaobilazni faktor. Ne zaobilazni faktor je politika, nažalost, u pravu si, Ljabi, i parlament naš ne funkcioniše kako treba, niti vlada funkcioniše kako treba, i svi su fokusirani na neke interese koji su nebitni u ovoj situaciji. Vraćam se ponovo na pandemiju i vraćam se na virus koji nas je zadesio. Ja sam lično bila pozitivna sa simptomima, komčen pozitivno virus. Ede komkalju me kret simptoma, me etat, me temperatura, me kret štir. I mislim da treba vlada malo više da se bavi pandemijom i stvarima koji narušavaju živote našim građanima, nego da se bore 5 meseci da izglasaju jedan zakon u parlamentu. Znači, to pokazuje neozbiljnost vlade, neozbiljnost parlamenta pre svega. Tu mislim na sve političke partije, zato što pandemija ne dotiče jednu političku opciju ili jednu vladu, nego sve nas generalno i trebamo jako ozbiljno shvatiti ovu problematiku i rešavati je. Mi na lokalu u Prizrenu dajemo maksimum, znači i sa predsjednikom opštine, i sa direktorom bolnice, i sa direktoricom zdravlja i fokusirani smo na neke opšte probleme svakodnevne više nego na centrali što se događa i smatram da radimo jako dobro. E sad imamo i tu velikih nedostataka, konkretno ja imam problema u bošnjačkim selima gde još i dalje neke ambulante ne funkcionišu, nema doktora, nedostatak medicinskog osoblja, tehničkog stafa, znači što se reflektira na stare ljude, na njihov položaj sada, koji i te kako je bitan u ovom trenutku zato što je udaljenost od grada više od 10 do 15 kilometara u odnosu na neko selo. I kada imate neku takvu bolest, a imate i dodatne bolesti kao što je dijabetes i ostalo, znači de facto direktno utiču na vaš život i morate hitno obratiti se doktoru. Kada govorimo o stresu koji dolazi kada ste pozitivni na pandemiju, jako je bitno da i taj stres jako dobro umete da menadžirate. Znači, u onolikoj meri koliko vi kao osoba dozvoljavate da vaš taj stres mentalno obori vas, više ćete imati simptome na virus. U onolikoj meri koliko vi smatrate da je COVID-19 jedan običan grip koji svake prethodne godine, ja se sećam ranijih godina, skoro svake zime mi smo imali grip, pa smo primali infuzije, pa injekcije, pa antibiotike i onda to prođe. Prođe za nedelju dana. Znači, naš zdravstveni sistem nije toliko jak da bi imao kapaciteta da se izbori sa ovom pandemijom. Nemaju zemlje u zapadnoj Evropi koje imaju razvijen sistem, pa vidite kakav kolaps doživljavaju i jako je bitno na našim građanima da poštuju te mere kod kuće, da budu izolovani iako nemaju simptome. Ukoliko osjećaju, znači, gubitak apetita, ukoliko imaju temperaturu, ukoliko imaju groznicu i da nemaju COVID i da su negativni, nekad test pokazuje da ste negativni, a pokazuje vam nakon možda 10 dana da ste imali, da ste bili pozitivni pre 3 meseca, to je neverovatno. Znači, diskutabilno pitanje i dalje je oko ovog virusa, tako da trebamo biti jako oprezni
i trebamo svi se posvetiti tome. Znači, trebamo paziti na sve naše građane svih uzrasta. Evo sada imam jednog prijatelja iz Peći, njegove unuke su iz škole donele virus i inficirale celu porodicu. Znači, nije to virus koji utiče na stare ljude, nego jednostavno diskutabilan je i moramo se svi paziti. I zato i vlada i vi koji ste u parlamentu, znači, nekad ostavite sa strane te partijske predrasude jedni o drugima, ali jako je bitno da Ministarstvo zdravlja radi na terenu onako kako treba i ima mere koje direktno, znači, trebaju biti upućene onim ljudima koji boluju, onim pacijentima koji boluju od pandemije u tom momentu. Jer jako je bitno tih 7 dana da se spasi taj njihov život. O tom potom kasnije. Ali ukoliko nemamo u samom startu, znači, tu opreznost, virus napada pluća i, nažalost, smrtonosan je kasnije i tako se gube životi. Kjo ka qenë, në fakt, Lobi, veç më ndërlidh me ato që e tha Emilia, që është shumë e rëndësishme me pas asistencë ose me ju ndihmu atyre në 7 ditë të para. Kjo ka qenë edhe problemi, se, do me thonë, nivelin lokal, drejtorit e shëndetësis kam punu i kam përcil rastet në varsisht. Por, asistencë në kuptimin e barnave, furnizimit, ndihmës që ju duhet ka pas, te për pak e gati se fare s'ka qenë edukshme. Këto doshta se edhe shtrajt mimozë. Njimi euro duhet, për një virus duhet njimi euro për 7 ditë. Ata që kam pas simptomet të theksuara, me ato gjitha karakteristikat për cilëse, pastaj ka shku deri 1000 euro, deri 1200, mande shtes për cilja me analizat më të tjeshme nëse kalion pasoja që më ratë. E ne këtë rethon që unë për e kuptoj plëcisht e milion që përthot duheni me mbështet, do më thonë, 1 milion anash dalimet politike. Po tash, kur për shambull një situatet ju vjen shprejhje, del ministri Zema i thot, së është e vërtet që s'ka barna, kushdo që ka qenë në spital, i ka marë barnat për spitalit. Kjo është ofendim për gjithë qytetarë që e din që i kam bleve, ju për veti edhe për familjartë. Ende ma ketë situata ka qenë që në mungest kujdesit se kemi, u tha dhe ma here që sistemi shëndetësor është i doptë dhe paramendoni tash një sistem u godit me pandemi, kush do është vetë antar të familjes me u kujdes për të infektuarit mrenda në klinik. Në më thonë një në rethona... Kretë antar i familjes janë mrenda spitalit, unë e kom pa vetë, kretë. Ato e di, ato e di se kom tretë dhe kom është pa... Duhet me gjistu, është në regull me thonë prej qeverisë që s'kemi kapacitete, është në regull me thonë na duhet ndima. Po duhet me u pranu, nuk regulohet problemi nëse injorohet ose nëse mohohet. E na kemi pas mohim të vazhdushëm. Dhe me thonë me dalë, me thonë një minister, së është e vërtet që s'ka gjithë kush kanë qenë spital kanë marë bona. Hej, po a di sa është numri aty një qenë spitali që është dashë nështë ta një infuzion tjesht me dalë me bli. E lere më ato të tjera që në te për të kushtushme, edhe që neve, kur kemi pas debatin bile për pandemin në kuvend, ne adrëgojshin qytetartë fotografit faturave. Fotografit rethonave cilët janë trajtu edhe është dhemshme, do më thonë, na e kuptojmë që s'jonë, së mundet mundreq, edhe kush do me pasjen qeveri për 3-4 mujtë, së në regulon, asë sistemi shëndetësore, asë gjithë këto, por të pakten balafaquhet edhe komunikon me seriositet edhe me sinceritet me qytetartë. Unë e di që kom pas reagime, kom pas dhe më thonë gjithë javë gjatë emisioneve një kafe me Lobin, kom pas njerës që cilët fakt kanë shkru që vazhdojnë akoma me shkru që kanë nevojë. Unë përëtëm që ti logarite një familje që është me asociacionin sociale, po infektohet me Covid, ku mi a dalë? Po dhërë zoti, ta të i kalujem gjithë shkafe për shkak se... Shumë politikë. Po urojmë që dalëm në vitin 2020 këtë situatë. Edhe pse është shumë shtirë, por... Për ata për këto dështa për juve, dështa pak me relaksu më abetin. Me relaksu për abetin. Në shenë dhe koshneve me njerë të e tema. Janis më ampaj. Edhe për relaksu pak më abetin. A prit një ditë mira në 2021? Ditë mira në atë aspektin që pak vjen vakcina, kalon gjithë shkafi edhe kemi më pas verën që shduhet? Unë po shpresoj që kemi me mbrime pas vakcinat mjaftushme. Na kemi provu në parlament disa herë me nda budget shtes, si jom përkra disa amendamente, ta shtë sa po e shët qeveria deklarativisht po thonë që egzistojnë mjetet për blerin e vakcinave. Nuk e di asë me budget të ri, sa do të ndonë, nështë dami moza e ka pa... Si, në fakt, budget i ri ka zbritje të fundit për menagjim pandemisë. Me to dhëtë me mukëtyna, me to në diasport që një pare se na duhet për vakcina. Jo, ka mundë si tjetë. Sigurimi vakcinave në rëndë parë, pastaj
edhe dëtojët teknike, na shpesher dështojmë transport, e po është në shumë specifike, sa lëdzova, temperatura minus 70, do më thonë me pos automjetet veçanta për transport, na krejt duhet mi marë parasysh, jo ves që e kemi shpesher e zakon me mendu që u kry puna se... Ti marë prizat për shpisë dhe mi gjithë kamiona. Edhe unë po besoj që duhet me ndodhë vakcionimi, se po e shof edhe prej sondajëve jo gjithë besojnë vakcinë, personalisht, ka me u vakcionu, bile me relaksu, mas mirë tjo, politikan, nëse është vakcina e mirë, shpëtojnë, e marrin edhe popli, shpëtojnë gjithë, nëse është e keqë, vdesin nga shtonë Kosova. Shtonë popli gjithë që shë fitusë, popli gjithë që shë fitusë. E pash, dikon, e kështin thonë, mas pari këtyne, se nëse vdesin, shtonë Kosova. Shtonë popli. Jo, seriosisht, unë nuk shok shtë nëjë teori konspirative kunder vakcines, përvec se nëse na e bojmë nëjë gabim, institucionet shëndetësore, do më thonë, e bojmë nëjë gabim, që po shpresoj zgudzën me ndodhë, edhe me mbri me trajtu, me ndodhë një farë imunizimi kështu komplet, e pasaj këto tjera të rime këmbja ekonomike duhet ko, duhet shumë përkushtim, duhet politika të reja, duhet seriositet, duhet angazhim. Kështu pak si jona qeverit të rejta. Dhe parlament. Dhe parlament, absolutisht. Parlament dhe qeverit të rejta. Me ju dalë gjëtë nevojave të njerëzve pas pandemisë, dhe ajo ka me qenë një fazë te për sfiduse. Unë e shohë në fakt që qeveria nuk është të pregadit si duhet për qështit vaksines. Shka është deklaru që 20% vjen falas, që vjen me pjesën e vendeve të cilat organizata botërore shëndetësis i ka një farë kategorizimi cilin e Kosova hynë aty, që do të thëtë dikun Kosovë i vjen 20% e populatës në përgjithsi me pas mundësin mu vaksinu në fillim, do më thonë me atë dërgjesën e parë. Po du të me pas përpjekje pak ma tepër që e para me unda fondi edhe me qenë tepër evidente se ai fond edhe dyta si ka mu administru. Nëse jënë informatat ato që vendet e pasuna edhe njërës të pasun të botës kam i martë parë, do më thonë neve diku për na vjen fundi 2021. Nas mundë me pas as stabilitet ekonomik, as të këthimit normalit sistemi të arsimit, as të një sferet tjetës nëse nuk kemi sistemi shëndetësor, ose gjendjen e shëndetit publik të stabilizum. Do më thonë, kjo është evidente. Prej tre, a e ke pas t'i lobi? A the që e ke pas? Po. Do më thonë, prej juve katërve vetëm unë endes s'kom qene infektume, bile as testi serologjik se qiti se shpresova, mos rasisht e kom kalu, po mdull testi serologjik se s'kom antitrupa, do më thonë, na pa u siguru të gjithë, edhe ajo në një periudhë kohore, diku 6 muaj, po të e mundësin me funksionu si duhet. Do më thonë, pa hy në sistem, një administrimi mirë fillti vaksinimit, pa pas një nivel seriositetit të gjitha një instancave, shëndetit publik, edhe kujdesi primar, edhe sekundar, edhe terciar, nuk mundemi me logari që së përdi sa mi pas bugjetin të jedinit që kërës si e mirë me shëndet, asë një sen tjetër së në funksionon që si duhet. Pra ndaj edhe këtu ka pas pak komunikim me ato se kur pritet pjesa tjetër me u vaksinu, si do të administrohet, si do të shkoj. Sa i përket asoj që e tha do një kana politikant, ndështë kam i martë partë, mandej pjesa tjetër, unë ndështë a kësha thonë na me mbet fundit, që arsy, nëse ka nevoj për mu siguru, po, adhen me tregu që... Jo, në dhash me tregu që është në regull, unë i pas testi në bonë në një... Po, kam frigen që kur treguim na që është në regull, atë atjerë thonë prinat, këtë në skena mi marë, që që t'i lojë mundësin me zgjedh populli edhe qytetarë, që që preferojnë ata. E shola nuk shkon me të njafshëm edhe vaksinën. E ajo shumë e mundshme që shkon me të njafshëm, se që kemi e udhëhecve të shtetit, që kemi pa, ata këjtë familja u testoshin dhe mërshin vesh, i kemi ndëgju qytetarë që me simptoma ka 4-5 dit nuk janë testu, e nëse një o testu edhe o dalë pozitiv tjertë, ju kanë të regu, mandej, masi e kanë botesin, ju kanë të regu mas 4-5 dite, e kemi pas kryeministrin e vendit, që du të mi thonë kryeministrin largim gati, aj që e ka marë testin për 2 orë, ose 3 orë, se u bojë madha e pun që gjatë ditës o konë në vizit, mramin a tha jo mi infektumë. Do me thonë, ka pas pabarazi ekstreme në mënyrën që o trajtu. Une e kuptoj që udhëhec të shtetit gjithkoj kanë një, do me thonë, një trajtim të veçantë, po nanën tjetër, me kësi dalimet të mdoja, ku neve njerës nga kanë thonë që në shku në komunë, për shambull që rasti konkret, më shkru një qëtëtarë, më thotë jemi komunës Rahovecit, ka shku në Gjakovë, se në administrim, do me thonë, tek spitali rajonal, atje për me e ka që prindin,
me simptoma 2-3 ditë i kanë thonë jo, se na kanë thonë vetëm ka 58 ditë mi bo. Do me thonë ka pas kufizim edhe të numri testimeve e kanë këthy prindin me simptoma në shpe. Me vazhdu prapë edhe disa, atin jënë maltretime të cilat kanë ndodhë në vazhdimësi. Qëre, maltretimet e rase... sande që kanë ndodhë tashme për flasë, pri fillimit diri më fund, po. Pandemis jonë konë sande pa pritme. Dhe me thonë pri fillimit diri më fund, pri fillimit edhe të ju, edhe faktikisht jo, këta, se këta jënë koalicion, për fillimi tash në po e them dallimin edhe sa ne që kanë gjithë tek takimi gjysh... ha prej meje tek ja prej neve tek ta po e them që janë bashkë apo kupton pa marr parasysh domethën për fillimin të menaxhim domethën sa i përket pandemis për fillimit ka pas gabime dallim lobi dallimi kryesor që në fillim qeveria kurti ka pas për reform me krit botën po mandej fi u zhdash nuk kriu breni paterni zhdash me mësu diçka po tan çrë tash po e flas gjithçka nuk jam nuk ju e dini fort mirë që nuk e mbaj anën ka asnjë parti politike. Jam i krejtëve, se mundona gjithmonë për mi pas transparente dhe me konë edhe nuk anoj ka asnjë parti politike. Gjithmonë anoj ka qytetartë. Qytetartë edhe mendimin gjithmonë qytetarëve, jo mundu me konë gjithmonë transparente, jo mundu gjithmonë me konë konkret me ta. Mimoz, na kem mbyllun, po. Na kem mbyllun totalisht, si që kishtë nga rkumë, faktikisht dolet me disë qytetit, festut, ja dolem pandemis. A jetë u lirim masat. Apo kuptonë, u lirim masat. Po, kem mbyllën, u lirim masat. Tash prap për e marë shembl dhe me thonë, kjo përgull, prap qeveria ku është aktuale, prap vjen orë përricore, dhe në 6 ora, vlojnë me kapiqa, vlojnë me lokali, me krejtë sandet e mundshme, në 6 ora, në 7 ora, ti duesh mu izolu të shpia. Gabim ma jo përgull, gabim kjo përgull. Pandemia, në faktikisht... Ti e gabimi dalën në një aktivitet, për do me thonë. Ajo ka qenë një aktivitet, kërë janë liru masa, këto janë... Po, po, unë përjetëm gabimi, unë përjetëm të shumica, nuk përjetëm të qytetarë që ka e tëshin, se faktikisht nuk pas ka pas virus, na kemi qenë të mbyllon. Ta është pa marë parasysh edhe të partisë që kanë votu vetë vendosin, shumica kanë zonë, a për vakis ka pas hiqë virus edhe në fakt nda kemi qenë të byllën. Për shkak se nuk e dishim fillimi, na nuk e dishim fillimi që ka pëndohë dhe me tonë me se cilën, që nuk anë i të ajo. Unë fakt për i falenderoj 22.438 veta jonë e shumë e shumë komente jonë që na falenderojnë edhe ju urojnë për gjithë shka për punën e për gjithë shka që e bëni. Se, dy që shumë politik e kombozës. Shumë politike. Jo, unë veç kisha dash me shtukjës nuk lidhet, do më thonë, se së pëdojmë tash në amendzirë fajtorë. Jo, unë asë një unë përëtëm kritë komplet, unë e që dhe mora. I kemi hapë ku fit, jemi mbyllë brenda, është kogja gazemi. Ishtë dash në është në konë anasil, tas njërë që mos me leju... Na me dalë, me pru virusin, tjertë me ardë, e ndërko që me në avra, ja se më pru vëhtela to da kažem. Kada je virus počeo, znači mi smo bili u nekoj drugoj vladi. Jako su te mere bile oštre, jako su građani bili disciplinovani. I jako smo mali broj inficiranih ljudi tada imali. Ali smo bili po, znači, barikadama, da kažem, znači svuda smo bili zatvoreni nezavisno od opština. Ja ne mogu da razumem ovu našu vladu koja zatvara naše granice, u stvari, koja otvara naše granice i ja, na primjer, u Prizrenu zatvara naše građane, zatvara našu ekonomiju, zatvara naše ugostiteljstvo, kao što reći Ljabi, do 6 sati mi slobodno šetamo se, komuniciramo, restorani su puni i odjednom se sve zatvara, a samo da vidite kolike su kolone prema Albaniji, znači, hiljade i hiljade, midis ditës umšelšim, krejt për Shqipni, unë e përbeti po plas. Ali ja bi nije pojenta samo što oni tamo odu. Znači, prvo, ostavljaju veliki novac u nekoj drugoj državi, u Makedoniji, u Albaniji, u Srbiji, gde god u regionu odlazi naše stanovništvo sa Kosova, a naši građani, znači direktno, oni koji imaju restorane, koji imaju kafiće, ostaju bez novca. U ovoj teškoj ekonomskoj situaciji, gde ljudi, kao što vi rekoste, malo pre, gde naši... Veliki deo naše populacije prima možda 100 eura socijalnu pomoć, gde ne može osnovne životne namirnice da kupi. Ali ima i ona kategorija društva koja svaki vikend odlazi negde vani. I ta kategorija društva je velika. Zbog čega naš novac da ode u nekoj drugoj državi u ovoj teškoj ekonomskoj situaciji i zbog čega mi da naše biznismene zatvaramo ovde, a neku drugu državu, znači,
Za mene je to nepojmljivo, bez obzira koja je vlada, apsolutno nije bitno. Nemate pravo vi vašu državu zatvoriti, a vaš novac iz vaše države negde drugde ulagati. Za mene je to pogrešno. Unë, pajtona, pajtona plëtsisht dhe me tonë me gjitha ato se në fakt, unë për veti po flasë, o më shalem po, shkojmë për Shqipni. U më shalem, shkojmë për Shqipni. E, për bashkë qka është dhe bërë, bashkë qka, unë për e thamë, prapë e thamë, a më sjëmë, nuk e anoj ka asë njëna parti politike, respekt për së cilin parti politike. Tregona, a del me votu? Mi mos, me gjiru, gjiraj. Me rëndësi krye obligimin qytetar, del me votu. Mos anoj, veç voto. Qëre, deri sët, deri këtë vitë s'kom pas mundësi, tash e kom mundësi. Arsi, një kafe me Labin, po. Po. Kam diçka për juve. Nëse na smutë me ta zgjuar misionin, ti po na zgjuar neve ditën. Inshallah e keni vitin me Lula, e vitin e mbarë keni. Wow. Faleminderit shumë, faleminderit. Mu pas ka rrit të verdha. Po, me Lula. Të verdha po. Faleminderit shumë. Po që ti vetëm bar, edhe inshallah krijt mirat e Zotit, e di që në fakt besoj dhe uroj gjithmonë për të mirën e qytetarit. Për të ke fundit edhe unë që jam këtu, edhe ju që jeni, jeni gjithmonë në favor edhe në shërbim për të nëve. Faleminderit shumë, urime vitiri. Edhe ne urojmë që të kemi lënë kamën e marë edhe në mision ty. 18 vjet je bot, tash je një ikon, tash je ri. Tash një kafe me Labin e ke mundësinë me marë vendimet edhe më të mëdha se tash. E në veçanti, gjithë qytetarëve, natyrisht, ju uroj një vit më barë, 2021, përfundim të mirë të vitit, uroj me shëndet, edhe në fakt ta vlerësojmë edhe ta festojmë çdo ditë jetë, se jeta është dhuratë, po e shohim këto, kjo situatë e krizës na ka vetëdijësu ende ma shumë, edhe ta dumë dhe ta shmojmë njëni tjetrin. Mos presim me hup njëni tjetrin, për mandej me thonë fjallë të mira, po t'je thëmi tash sajni. Pra ndaj falëndirët dhe prej teje, Labi shumë. Falëndirët shumë. Hvala, Labi, bila mi je velika čast da učestvujemo u vašoj emisiji. Nadam se da će 2021. godina biti mnogo uspešnija i bolja za sve nas i nadam se da će se ova pandemija završiti. Ju falëndirët shumë, po falëndirëj edhe ti, po falëndirëj edhe hera e parë që nuk kemi pas as për këtys, për shkak që e kuptojmë, 90% e kuptojmë. Këtu, unë veç dimi o tonë, ju e pacit komën e mbarë dhe ju, për i kësaj studio, e me pas një vit mbarë, e besoj gjithë shka ato që i falem, faktikisht edhe shohim javën tjetër, e presë ndoshta në studio me pas zemaj edhe misqaru komplet vitin që shka shku bashkë me juve. Dhe du të neve me naljur në basti, për shka ju ato mas neve. Dhe shka ndronë qeveri për javën tjetër. Dhe shka ndronë qeveri për javën tjetër. Në Kosovë... Si djetë, si djetë. Parim dirit qëmë, parim dirit po që shnetë dhe këjtë mirat e Zotit. Shikus ku a vizionit, unë pëtëm që ndroni me ne, unë falendurë edhe Luishtin Labi që është i gacim gjithmonë kër i kërkoj buketat me konë shumë të shpejt. Parim dirit shumë edhe pëtëm këto momente politikë gjithë shka patëm, po këto momente ju kini me pas se qëfar ka me ndodhë me datë një janarë. Jo mundu me pas dhe shka të jash zakonshme në shtëpit e juaja. Muj me thonë që jam e fatë se prej fillimi dherin fund 99.9% është gjithë shka live më orkestër. Nuk ka playback, është live e këndume, gjithë shka show, lojna, gjana interesante, 18 vjetë, 18 këngëtarë, mrenda sajnate. 18 politikan, jo. Jo, zëtë, jo. Jo, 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 jo. Kryqe, e shohim bashkë, kalujem një atmosferë tjetër, pasaj këthena prapë me gjana tjera tek një kafe më Labin.
i kujtojmë sonte ato emra që na humbën gjatë kësaj kohët pandemisë. Dashur te tek të dyja, kështu që Valbona dul, Irma tu dol. Na skdo si lojm rahat. Kështu, Irma, shikues, çka kanë me po te xhirimet e vitit të ri? A ja vlen më ul me lshu televizionin edhe me po? Po si s'ja vlen në gjithë të vit të vështirë që kemi kaluar, domethënë muzika është sfondi më i bukur i shpirtit. Ja vlen, dhe sigurisht që s'ka moderator ose drejtues emisioni që nuk don më të mirën për emisionin e tij. Dhe Labi i ka mbledhur artistët e mirë për të bërë një festë të bukur, për të bërë një program të bukur. Dhe besoj që do ja vlej. Valbona, këto tri natë çysh kalove? Relax. Kishim nevojë. Në fakt ishte edhe një kënaqësi sepse takuam kolegët. Na kështë e marë mali, duke shumë siku ishte një dasëm shumë e madhe, një knajsi shumë e madhe dhe betëm Labit diti bëj këtë gjona. Dhe ju që s'po në lini rrhat. Të dy jam një pytje kështo e, Labi i kam bush 18 vjetë, një kafe me Labi, 20 vjetë Labi, qka i këshë i thonë? Që po më rëni pak larkë, a distonca? Unë e uroj me këngë. Sot jam 20 vjeqë, do më thë 20 vjetë punë, edhe jeta më thërre të qeshtë të këndoj, dhe një po janë ndryshoj vargu në fundit, dhe së bashku të festojmë. Gëzuar Labi, edhe 120 vjetë e paq këtë emision tëndin, edhe nga vitin në vit edhe më të bukur e bëfsh me gjithë energjin që të karakterizon, ta di që dhe artistët të duan fort, ndaj dhe mblidhen rëthteje. Suksese. Valbona, a ti me konga? Unë i uroj të gjithat mirat, suksese në karierë, 20 vjetë unë do t'i them vetëm vazhdo. Vazhdo kështu, sepse neve jemi ato që marim kënaqësinë e këti programi që ai ka bërë për 20 vjetë dhe suksesi është i përbashkët dhe unë i uroj nga zemra. Vazhdo? Vazhdo dhe kështu duhet të jemi gjithmonë të bashkuar. A ke pritë që Labi do t'i mbush 18 vite një kafe me Labi në emisionin? 20 vjet karrierë Labi. Ndrën shqiptar është person i rallë Labi, është shumë men, dhe ka bërë shumë Labi. Bidit gjitha, ka vepruar mirë në rastin humane, ku e ka mundësuar që me mua të jetë bashkë duke ju gjindë u familjeve sociale në kohën e pandemisë, e dinë emisionin që i patëm të buar afrë dhe 100 mjero së bashku. Unë, sinqerisht, jam mirënjës për shumë gjërat jetës dhe për shumë persona në jetë jam mirënjës dhe këthejme të mirë. Labi meriton shumë, dhe që ja del 18 vite, sinqerisht dhe shmukon këgjë i fort, emosionalisht, shpirtnisht, psikikisht, familiarisht, mitësisht e gjithë shka për me e mbaj këto që e ka sot Labi. Unë e falendrej shumë, se nga ka dhe mundësi, dikur s'kemi pasur shumë, ashtu autoritet, por eventet e Labit, të mbrame për vitri ka në qënë, te e për të veçanta, i kini, klikoni, është kame kujti pas këndxoha, ato tjerët, kërë kam pas hitet e maja, kanë qënë te e për buje malë, kërë kanë qënë në mencionin e Labit, kërë që unë e përgëzoj atë, dhe safrën e ti, ku dhe që janë, sët dhe ku dhe që kanë qënë dje.
s'po të marrë kohë, Labi, kështu që veç po shkojmë te skena, edhe normal që kemë performuar. Po, me shumë kënaqësi, edhe nuk ka bërë sot me mungu fare, se është kesë mësë me qenë të Labi, edhe kështu që gjithëherë ka qenë dy Labi të bëjnë diçka të madhe, kështu që edhe sot dhe vjetë një prezentimi kogja i mirë, edhe nga këndimi, edhe kështu në fjalim, për këtë kohë që kena kalu. Po të falenderoj me përshëndetje që kemi pasur gjatë vitit. Ju e keni pasur kështu, po unë vazhdoj të kemi kështu, për arsye se mas pandemisë do të jemi prapë me e vëllezër. Urim me vitin 2021, e mos harroft vitin 2020. Ishte i vështirë, por shpirtnisht ishte i mirë. Ishim afro familjeve tona 24 orë. Faleminderit. Zotë i bekoftë. Amire, Andrej Shkron. Ashtë edhe kjo? Më të kujtu, në te parë, shi kur binte në Prishtin. A ke mendu që një kafe me Labin do t'i mbush 18 vjetë? Kështu me folë drejt, jo pëse jam para ekranit televizive dhe në emisionin e një kafe me Labin. Nga emisioni parë, kërë kam pa Labin, kërë kam qenë, ka qenë gazetari, filestar atë ditë që ka fillu, edhe ka qenë me mu bashkë, që ka bëjë intervjistën time, edhe kemi qenë një fshat atje në Xhërcë. E kam vrejtë, pleshtë kanë thonë që dita e mirë shifet e mëngjes. Dhe pastaj kjo u vërtetu e se fjalet e urta populore kanë shumë do me thënje. Shpirti i ti i thjeshtë, thjeshtësia, të rëmbend, bën për vete. Mendje madhësia nuk depërton fort të njerëzit, sepse se cili njeri e ka atë shpirtin e vetë, e ka meritën e vetë, punën e vetë, emrin e vetë. Kur e kam pa Labin e kam ditë, e kam dje që ka me shku shumë për para. Po ma thuaj një njeri që flet një fjalë të keshë për Labinot Gashin. Asë njëherë, asë kund, asë një njeri. Dini në rrugë dhe bëni ju intervista dhe thuani ti guxon si gazetar që je, që ke filluar punën me Labin e që Labi i ka ndihmuar një 30-40 gazetarve që janë sot gazetar me emër e mbi emër, që kanë qenë me Labin bashkë, Labi ka marrë në misionet e dhe kanë bërë emra, Samir. Bëjeti një intervist me njerëz në për rrugë dhe thunë, që ka me ndoni për Labinot Gashin, gjithë do të tonë, fjallë të më dha mira dhije, fjallët më të mira. Unë nuk kam nevoj me lavdru Labin, kam nevoj me lavdru Labin si gazetar, i përkryer, si njeri i dashur, si njeri që ekranit televiziv e dënë. Fmi e i ri e i moshuar, është mësuar me figurën dhe me fjallorin dhe me, si me thonë, fjallët mira dhije që i shprej Labinot Gashi me bashkëbizeduesin dhe ku do me njerëzit dhe për punën e tyre dhe për çdo gjë tjetër. E kam djerë dhe për atë sot Labinoti e feston 18 vjetorin e punës e ti. Sa ti jep zotë i mërë, e kam i dhanë shumë, jetë gjatësi. Ky do tjetë si Mike Bongiorno që ka qenë në Itali, do të shtyj, do tjetë gazetar ndër vite kështu, me jetë gjatësin më të madhe. Për sa vrejt i more edhe një shmim, një mikrofon, të adhurej Labi, pikrish Labi. Oshë knasi për mua, adim se, sepse më kanë deruar mua, i kanë deruar familjen time, i kanë deruar ata që duan këngën e Sabri Fizullat, i kanë deruar kompozitorët e mi, orkestruesit, tekstruesit e mi. Labi din me nderu shumë, jo vetë mua, gjithi nderon Labi. Labi i saluton, i don, flet fjallë të mdha për se cilin. Faleminderit shumë Labit dhe faleminderit emisionit tuaj, një kafe me Labin, shumë sukses e njetë, ty kolegve tu që janë të ri, që janë me Labin bashkë edhe një porosi, thonë mjeshtit të madhë, ri ofër, se kesh nuk mëson kur, vetëm mirë. Edhe është knaqësi edhe për ty, edhe për mua, edhe ty të rojë suksese shumë si Labit. Faleminderit shumë, Ajzavri. Trujt Zotit, jep shëndet edhe
një fjallë popullore shqip rënëvsh Somalit. O, faleminderit shumë, t'lumë goja. Net bash këto, që shkallove me këta të në artista? Knasia është e imja që isha në mesin e gjithë ty në kolegve të mitë në dërum. Labi kur organizon, e dim gjithë që gjithë shka shkom perfekt, e falenderoj shumë, jam knaqë pa fond. Edhe, nuk e di, shkuon shumë shpejt të tredin. Da, bosk mirë. Që se në unë, vështë që se vinë intervjistë, jam në të tjere zamër. Hajde, në nëshë. Hajde, qa. Në unë, o dëshë më përgjit zamëra. Na, po të pengojmë, si atje si këto. Mosta rinë, që është problem. Kështo, cilë është viti më i mirë që më bonë menë për ty këto 18 vite? I viti 3, normal. I viti 3? Kër jo më bonë me ditë për vitë 3, tra lala 3 lili. Orda? Supra, s Po jom të intervjist, bëjom të bobra o t'i kush. O, sajt lise, i që me qofë e lajle.
E, kuela, kur jom bo me dit, për vetë tri, normal. Mas shumë, që atëherë jom gëzu, se më kam le Coca-Cola, kam le jupe atëherë, që si gjana. Me po flasim për të një kafe me Labin, me Labin, për jetimin. Po, prej herës të parë, dhe me thonë, gjithmonë kemi përjetu gjanat mira, Labi si Labi, ma gjithmonë, s'kem qa me folë për ta se ka surprizat të lëjshme të nërëshme, edhe kështu që edhe kësa herë, dhe me thonë, deri tash e kemi ngalu shumë mirë, dhe besoj që do të kalojmë edhe tash e mas mirë. Me qka kishe mi thonë, shokën të në dhe matë ngusht, Labit, 18 vjetë, një kafe me Labin, 20 vjetë punë, kështu që një mesaj për da? Normal 18 ditë, 18 javë ose 18 muaj janë shumë, lere ma 18 vjetë, është një bagaj shumë i madhë, po unë që shenë një flabin, Labi është i palat shumë edhe unë i uroj nga zemrat që edhe në tardë me Labi me pas suksesin që ka pas dheri tash, edhe vetë se i prifte mara i shalë e shkën gjithë më barë. Kështu që është për të marrë kohë ma shumë, veç të boftë mirë edhe në rrëshimi. Jo, me stani se këto ufto, veç ne. Ok. Falderit shumë. Falderit, respekt. Kalof shumë, falderit. Lori, na është lojmë rahat për veqirimeve edhe këto. Shpo do këtë ushqimi në Lakeside? Ushqimi është perfekt. Ka shumë lojshmëri dhe mund të marrësh çfarë të duash, vetëm problemi im është që poruem pak në ushqime dhe shi me sy e plas me zemër, do më dhe në jo pisa ndi, është më e mira po pak problematike. Oke, okay, kjo pisa e peshkut e karkalecave mirë. Qka kanë me prit shikus të emisionit një kafe me Labin tek vitiri? Së pari, unë dua t'i uroj Labit 18 vjetorin e një kafe me Labit dhe 20 vjetorin e karierës. Unë kam qenë me fat që për shumë vite me radh, vite të tëra, kam qenë pjesë e një kafe me Labit dhe të gjitha emisioneve apo projekteve që i ka organizu dhe i ka bo mas miri. Më ka dhenë mundësin që çdo vit të sjell diçka më ndryshe në programin e ti për vitin e ri, të mundojmë të jemi sa më kreative, dhe më dhenë si në këngë, ashtu edhe në veshje. Kështu që e kam vlerësu shumë edhe i kam kushtu gjithmonë shumë rëndësi programeve të Labit që janë organizu për vitin e ri. Si vjet, në fakt nuk pritëshim që do ndodhte diçka, e kishim fjet menje që s'ka si vjet. Edhe faktikisht Op Labi Party nuk është më, por është një kafe me Labin edhe është një sjellje shumë e bukur për natën e vitit të ri, sepse mendoj që do t'i mbeste borxh të gjithë atyre që e kanë ndjekur me vite, mos kishte sjell asnjë spektakël siç din ai më së miri t'i bëj. Dhe të na mbledhi mbas një viti shumë të vështirë, ose mbas disa muajve, më mirë të them, shumë të vështira prej marsit, për ne artistat dhe për gjithë mbar botën, të kalojmë 3 ditë këtu së bashku dhe jo vetëm që po knaqemi me ushqim, me një mikpritje shumë të ngrohtë nga komplet personeli i këtij ambienti, por edhe të këndojmë deri në orët e para të mëngjesit. Gjë cila na ka mungu me thonë drejtën e gëzon shumë, guzon, më falë, gëzoni, na ka mungu shumë edhe jemi mundu që ta heqim atë stresin që na është akumulu gjatë kësaj periuda, do më thanë. Unë ofër i te e kishu si në të ndashur, e kemi judin, unë nësë për të marë kur për të kloje, me shi ushimin. Filloj. Kështë që e falemderit shumë. Ishte e knajtë si zoni, falemderit juve. Jena knajtë dhe rritashtë. Jena shkribre. Si pres me ja thonë nanës që ndash një kumra. Masia jo ka me pa, asa ka me qa. Ti me bua, asa ndër, kur për jetë nuk bëhesh vëndër. Edhe nëse kur smartohem, po faru, nuk të dorzohem. Do t'afrojmë,
jetoni me këllishat, ku do që në shkojnë, neja ashte jona. Bigi, 18 vite një kafe me Labi, 20 vite Labi, e di që ki për jetimet shumë ta me ta, përshka këse ki nështë edhe ma shumë vite bashkë me ta. 25 vite, jo 18 vite me Labin. 25 vite, një për jetim me ta që gjithë mund. Një për jetim. Një për jetim në atë bagajin e ma që kam unë me Labin, a di si doket, si mizë këshu. Me Labin zdo hap, jo vetëm festat e vitit ri, po zdo dit, zdo moment, zdo gjirim, çdo shëtitje me atë këm kujtime edhe vakia. Unë me Labin e kemi një energji të ngjashme që sa herë ku shkojmë u thëmë edhe gjithmonë kemi ndë një rast. A dalim unë e Labi bashkë hop, vesh në aeroport, aty dje që ka budalaki. Kështu që jo rastisht kemi gjithë këto vite e shok edhe është knatësia me madhe që kur një shoqëri funksionon edhe mbjeton, kështu si na funksionon shoqënia ime edhe Labit. Një përjetim që do të kisha vequ, e kisha nda posë që edhe në këto ditë fështirat Covidit, ka bën një farë mbramjet mrekullushme, na kam bletë 18 artista, me atë sloganin që 18 vite është në karierë, do të kujtoj vitin, cëllë i vit ke nuk këm kujtë 3-4 vjetë ka, si më duke që shtu është, kur unë mbledhëm 20 këngtarë, edhe i këm për në Antali për gjiru emisionin Op Labi Party, e ka qenë uthimi paharuar, ku kemi qenë 20 këngtarë, këthimi ka qenë me i fort, edhe aty ka qenë momenti shumë interesant, një ka qenë unë me Robertin hubëm lojnë edhe duhe shtenë recepcion, të flejmë gjithë natën, edhe unë isha e smut për fytit, edhe unë kur qesha, qesha si agregat të ike Roberti, aty ka pa qeshura pat ndalshme, edhe pas taj, kur jemi këthy në aeroplan, para se të niset aeroplani, gjenë si jetë në njëgjive, dhe hajtë a bëjmë një selfie, se sa kishë ndodhe jo me ato futbolista që ishë dhru aeroplani, e kishim po selfie në fundit. E dhe gjenë si të hajtë a bëjmë edhe ne selfie në fundit, jemi 20 këngtarë këtu, a në këtu qesh. Po, mas gjusë ore uftimi, kur nisë ndodhe turbulencat forta, që mu në kom panike dhe frikë për aeroplanit, në ato momente e kom pat Arianin, kamermanin tim. Shumë dashur që edhe sot e kësaj dit e bashkëpunojmë, a i prej habis më jep mu ujt i ngoj, mu më kthej gjuha, a i më fut ujn, unë a mu myt prej gjuhës, a mu myt prej ujtit, e shof shkurtën, shkurtës vështë cytë këshu i zbardhen, mon rena u fiku ik, ka qenë një farë të meri, një farë frige, është një moment që nuk haro shumë, po kjo më kujtu për momentin se kemi shumë raste dhe shumë momentet veshanta. Edhe ishala do zoti, kjo tjetë viti më i keqë, themi, edhe të kemi shumë vite tjera më të mira, më të lumtura, edhe të realizojmë emisione më të bukra. Bigi, falemderit shumë, jo rastisht, në fillim nuk që të falenderoj Labi për atmosferë, këtu të rinet, jekone, haresh me gjithmonë, gjithmonë inshallah je kështu. Unë gjithmonë një më të dinë, se jam kam një zemër të madhe që atmosferën, dashurinë, falë për gjithkanë, asnjerë nuk japat mendje masin, apo tregohë me unë jem kjo, apo dikush, për së cëllin kolekt isho si shok, isho si kolek, isho si vlezër, si familje, si kret, përshkak se gjithë jetojmë, bjetojmë për skenës, kështu që nëse nuk më bështetim njëni tjetërin, është gjithka e kotë. A posë asherisht edhe veçantërisht për Labin, nësë është nevoja jo derin 5 edhe derin 24 orë ripa gjumë, kemi momenti që nervozohemi, bohemi, po atën momente ndoshta nga situata, nga lodhja të te për ta e gjitha, po për Labin jo në gjirim edhe në vdekje shkoj, këtë mund të them lirisht. Ju dua!
Pra, a ke prit që do të ketë si vjet labi, të ketë festiv për vitin e ri, një kafe me labin, për shkak se ke qenë? Vitin e ka një. Vitin e kalun ka honë jo. Po, mos i ka thunë jo, se kena prit, po, kësi vjet po mdo këtë një format tjetër, kështu që kisha dasht me asugjeru krejt publikut me përcjell këtë emision festiv, një kafe me labit, këtë vit se ka shumë senet mira. Prak, faleminderit shumë së të marku më. Faleminderit juve krejtëve, faleminderit për pritjen edhe stafit të Like Site. Faleminderit shumë. Partë 211 që e Roberti, shola u bo gati. Ku shë? A i shpeti. Kamera më shef ta, kjo kamera të mollë. Qka, a e lodhë? Jo, lodhë, qki qfar të lodhë, nuk na qëmë të pushu. Qka presin si vjetë? Sa neq, a lodhë pa e kërkizim. Qka presin si vjetë, shikus të emisionin i kafe me labin? Që ku? Po, që moj t'i ujnë, unë e për moj mikrofonin. Partë që na, t'i moderator? A e një lodhë qika që shini, që të qika për s'ka nërë. Qa kanë me pritë, vetë këzanë, qa kanë me pritë? Vitin e ri pëse po, po ne për emisione, së do mështë të labi, që shdin labi gjithë mund që 18 mi bo këto sene, i bënë mas mirëti. Kanë me pritë një show shumë të mirë, të e ditë pi ekipit që jemi këtu na, që kemi ardhë, që na kam lidhë labi, kongë të mira, do lojë të mira, që vish labi din mi bo ato sene, edhe besoj që kanë më knaq se si vjet shkoj ky vit që shkoj me këtë farë pandemije që mështë të bojmë tash, mështë të përmenim se nga galon, në mërë me thonë, mështë të përmeni emnin për diti. Shpresoj që viti 2021 me konë vit krejt më ndryshe për krejt botën e leti më për neve shqiptarve që kur su gëzum, kështu që me që të show në të knaqen edhe mas vitit 3 në të vinë në Kosovë se nga ka morë mali për grybet qarë, kështë që shpresoj që kom ju përqy show i ketë njeve artistave që kemi artë të labi o për plabi në showën e tina. Pse prej thu gjithë o për plabi? Po kam i dhe o për plabi edhe tatu në ko, një tatu e ko qëto o për plabi. Se kjo show është... Me të një labi, thëtë pse prej o për plabi? Pse o për plabi, po. Se qashtu e njupin labin si o për plabi edhe tatu në ko o për plabi. E onë në për show tina kërë shkojnë e për emisione, i përzika njaj një kafe me labin që ka posë përbora, onë ja bëjnë një kafe me labina, tash është opa plabi. Ju përshëndes, urime viti ri me të natë mirat ty edhe kretë shqiptore ka dhe që janë. Falë ndjerë, pëse apëshe e mësu e mikrofonin e kia të e se e mësu me emision tonën, mikrofonin e mojshë pak ma onash, se e mësu ti me bub. Me bub. Kështë që falë ndjerë të shumë, s'pët marku. Heqë më stani zemra me ju dua. Ciao. Irkend, ku je vlo? Dave më vlo. Ta më puna, që je vërgut? Po jam për prova dhe shë. Tani jam për prova, se labi është i për pik të diti, këshu që... Klutna, që shë me punu me labi? Labi është njëri shumë i mirë, unë e kam njofë që në fillimet e mija në karrierë, e du forë që në atyre shumë djali mirë, edhe kur telefonon labi nuk i thë do t'jo. Është kënajsime që në këtu ke labi. Apo të shenë ndryshime? Ka shumë ndryshime këtë vit, normalisht, sa vjene rritet gjëja, bëhet më e madhe. Një herë kam qënë, edhe atë herë kam qënë, vetëm kam këndu një këngë, por këtë vit është më bukur, atmosfera është më e mirë,
këngëtarët janë ndryshe, kështu që ju uroj të gjithë shqiptarëve gëzuar vitin e ri, një vit sa më i mbar edhe ky 2020 sa më larg. A mos më të marr kohë, unë veç edhe një pyetje kam. Po, patjetër. Çka i kishe thon Labit në këto momente për shkak se ka 18 vjet në kafe me Labin, 20 vjet karrierë punë. Labit i kisha thon edhe 180 vjet të tjera me pas mundësi me jetu, Labi prapë kishte bëu më së miri. Kështu që urime 18 vjetorin Lab edhe suksese. Yle, një përjetim me Labin tër këto vite, 18 vite, me Labin 20 vjet punë, Labi. Përjetimet e mija me Labin janë shumë. Tash për momentin nuk di me cik njo se kem përjetime shumë të mira gjatë gjithë dy në vite. Unë e kisha pas që vetëm mi uru Labit 18 vite karrierë e ishalla edhe shumë e shumë vite tjera bashkë me neve. Alban, apo shë ndryshime këtë vetë? Po, sigurisht që po, ndryshimi kryesor është se një kafe me Labin, i ka botë 18 vjetë, është rritë, tash është nuk është mo i vogël, tash është shumë ma i madhë, në atë kuptimin që puna e Labit që 18 vjetë është vlerësu shumë, edhe besoj që i ka mu vlerësu edhe ma shumë, përshkak se ajo është një promotor i gjithë neve artistave që në kam pështet prej fillimit karierës tonë. Do më thonë, na bashkë me Labin jemi rritë, ato ku jemi në asot, jemi falë për krajës edhe mbështetjes të Labit, një kafe me Labit edhe stafi tina. Të trenat bashkë me një kafe me Labin, edhe që shu ka do kë ideja e Labit? Qëre, kur në thti Labit për gjerime, zakonisht vina me vëllnet, se dim që gjithë Labit ka idejat ma të veçanta, atmosferën ma të veçanta dhe kalim zakonisht shumë mirë. Vim pa vezve. Trinat bashk gjerimet vitit rije, cilën e kështë vesu prej këto vite, shumë vite në fakt pënon me Labi, një bashk me Labi, një shpiz do më onë, cilën e kështë vesu mas shumë ti? Jo e vit në rritë gjithë shqiptarë këtë që janë, gjithë njerëzve, mas pari, edhe 2020 që i shala s'këthejt kërmo, situata e Covidit, kështë që... Që këtë ekipi e shala, e shala. Një shala s'këthejt më kërë. Si do që tjetë, pa diskutim e juroj Labit 18 vjetorin. Unë jam rritë me Labin, me OPP Labi Party, edhe sigurisht Labi është një pjesë shumë e madhe e suksesit tim. Edhe jam shumë falenderuar shpresësisht Labit edhe ekipit Labit ndër vite, edhe juve edhe këtu. Po, nuk diskutohet që do tjetë ky vit, i cili është shumë veçantë, sepse është 30 ran, edhe kemi shumë surpriza, edhe kanë qenë 30 të shmendura. Kështu që do tjetë gëzuar 2021 që s'ko më harru kur, besojnë OPP Labi. Hey, good evening, Albo.
Shtëpia e shqiptarisë na kam lidhë tamam si vjet në si shtëpi shqiptarisë sepse edhe për shkak pandemisë edhe na si këngëtar jemi na ka ndal domethënë komplet aktiviteti, kishim pas nevojë me art pak me muzikë me gjitha. Ka qenë shumë interesant edhe në skenë edhe prapa skenë me kolegë me knas këto 3 ditë. Shtëpia e shqiptarisë shpresoj që do të knasin të gjithë shqiptarët me shtëpinë e shqiptarisë. Nikosisht për Xherasin që një kafe me Labin e feston si vjet 18 vjetorin, po rritet Labi. U botash medalje edhe vetë. I uroj gjithë stafit labit nikosisht, punë të mbarë edhe shumë vite tjera, dhe gjithë shqiptarëve i uroj festë në vitit ri. Hylle, vetë sa e kryve lojnë, së përkallëzojmë kush ka fitu. Ja, dit. Qysh kalove këto tri net në fakt gjërimet vitit të një kafe me Labin, shtëpia e shqiptarisë? Për së pari do t'ju përshëndes edhe është për mua një kënaqësi e madhe që jam mesin e shumë kolegëve dhe një kafe me Labit. Kena kalu jashtëzakonisht mirë, na mbledh krejt, me të thënë drejtën kishim pas shumë nevojë, më mbledh ashtu më kënaq, më kënu për qef, edhe një herë t'ju uroj vitin e ri gjithë shqiptarëve kudo që janë. Çka ja i kishe thonë Labit, një kafe me Labin 18 vjet, 20 vjet punë, kështu që a kina i mesaj? Për moment nuk e di, po mu për shumë Labin më pëlqen pi në fillim kur ka fillu edhe ka qeni njëti gjithmonë. Edhe gjithmonë i ka pas artiste mirë, është mundu me të thonë drejten emisionet i tira një konë bese që ma të shikumet prej gjithave, edhe për këzaj shuala ka shnete në vazhdanë kështu prapë me gjërime, me program të mirë. Mirëserve në hotelin Lumix. Stafi ynë edhe një kafë me Labin ju uron qëndrim të këndshëm. Vilori, bëu gati për surprizat ndryshme. Gati. Erdha të Violeta, kështu që erdha se je pa komplekse, je të rregullu. Të të më të vjetë, si vjetë, qka kanë me po shikust emisionit një kafe me Labin? Qa kanë me po gjithë mori si, që është din Labin më vëna i risjel, 18 vjetë. Sinqerisht më i me thonë që Labin në ka po bashkë gjithmonë. Duke njësë prej samër një kafe me Labin e dire të programet e vitit tri, do me thonë gjithë vitin i angazhum. Shëtitjet shumëta, kontaktet shumëta me kolegë, bashkëpunime, ku kanë linë shumë bashkëpunime në mjetë kolegëve. Knaqësi gjithmonë që jam pjesë e një kafe me Labit. Jo 18 vjetë pishollan, 180 vjetë. Spot Marko, falim dirit shumë, për të lomë regullu. Faleminderit shumë, Labi, të duam fort, mos haro. Gëzuar. E mos më rini dhe shpëru, o jo me jo t'ja prap të du. Jarëna, jarëne, lala të ka gjan. Aman, aman, jarëna, jarëne, lala të ka gjan. Në të një dhe u dhe shami në velezi, si një zanë e bukë.
O kale, kale, kale. Qysh po tjetë bashkëpunimi, këtë vetë me Labin, së është hera parë bashkë? Bashkëpunimi përshën njërë zakonisht mirë, Labi është njëri i pakrahasueshëm dhe sinqerisht e falenderoj shumë që më ka dhënë mundësinë për me marr pjesë këtu. Edhe me këngëtarët gjithashtu s'kam asnjë problem, janë gjithë shumë të mirë. Kresh, a je lodh? Ka pak te, që abonë? Se s'pët lora atë kërka hesh, kështu që e pas ke njerin ma ideal Albonin, kës... Në zërë me këta. Pa thua? Katastrofë. A i zërë shumë ajo? Shumë i zërë. Kresh, që shumë e punu me Labin? Ola, me Labin shumë i me punu. Jemi i knaqë që 5 vjetë me ta jemi në së të bashkë. Jemi shumë i knaqën edhe këto 3 ditë në kalu fantazi. Shumë i. A ke po ndryshime të gjerimit e vitiri si vjetë? Cili brej vitit rrit ka pëlqyti ma shumë? Ja, kjo është me i mirë s'ka si kjo. Kështë pra shiku se pjo dhojmë që kanë qashu. Ja, kjo është ka pake. Kjo është ka qashu, kjo është vitit ma i mirë. Unë që 4 vjetë nga punojna, si kompani XL Films, për mu është knasësi, do më thonë, që bashkëpunoj me Labin. Mas pari ja uroj Labit 18 vjetorin e një kafe me Labin dhe 20 vjetori karrierën. Edhe e uroj krejt Kosovës shqiptarve, krejt botës. 2020 kena kalu pak vështirë, inshallah 2021 mas pari me shnet edhe tonat mirat. Këm kalu shumë mirë, është hera e parë që po marë pjesë në shtëpinë e shqiptarisë edhe këm kalu shumë mirë me ekipen e me këngëtartë edhe është një eksperiencë shumë interesant për mu edhe po më doko shumë interesant për përshë krejtë qysh kompletohet gjirimet e festat e fund vitet, kështë që po kalu shumë mirë. Linat kena kalu zakonisht mirë, diçka u konë shumë mirë edhe u konë shumë interesant story që i kena përjetu, sanët që ka ndullë, pa të shumë që u konë edhe një punë e lëshme gjatë këtyre 3 ditëve. Pyetja e dytë që ke, tashti na badihova nuk jena mundu, zakonisht gjithë e ka pos Labi si terapi për shikust me përmbyllë komplet vitin me diçka interesant. Si vjetë është, muj me thonë, shlirë që është mas mirë ti që u kunë a i herë, edhe pa dyshim që u kunë i punë ekstreme modhe, u kunë ekipi shumë i madhë, edhe që tashti vishë pianisin gjirimet edhe i herë, edhe pa dyshim ose në treni kanolin. Këto trinat ishën të parushme, ishte knatësi që u mbledhëm me kolegë zbashku me festu 18 vjetorën në një kafe me Labit. Me Labin me punu është një ndjenjë pabashkueshme. Labi është mikpërc edhe te Labi ndihem si në shpiton. Unë bashkunoj me Labin që sa vite, shpresoj që bashkunimi më konë edhe i vazhdueshëm. Faruk, Astrid, Ergyl, Mentor, Alban, Muhammed, Baba Tarabukat, faleminderit që ju kam sonte, kom e qenë me juve gjatë gjithë natës. Are you ready? Unë për i falenderoj edhe njëre gjithë ata cilët fakt janë pjesë e emisionit Një Kafe me Labin. Falenderoj gjithë ata cilët kanë qenë gjatë këti rukëtimi. Kjo ke diçka e pakt që mujtët me pa, falimderit gjithë atyre të cilët
u shprehen, u run, ma të mirën për mu personalisht edhe për një kafe më labin. Po gjithë shka që kemi arrit, është falë jush. Shikues, ju më steshit, ne nuk do të egzistonim. Nuk do të kesht jetë gjatësi emisioni një kafe më labin, 18 vjetë. Po hymë për vitin e 90, vitin tjetër. Dhe është Zotit, kemi shëndet, e të kemi gjithat mirat e Zotit, kemi bashkë gjatë gjithë kohës. Ju jeni motor të kryesor, ju jeni ata cilët fakt më bëni mundi mirë edhe më shtyni, që unë asë njëherë më së mundalë edhe me vazhdu me punu punën që e baj. Unë e di që është koha për ti falenderuar edhe njëherë ata cilët janë pjesë e imja, pjesë e misionit një kafe më labin, falenderit Binit, Lakeside Hotel, Golden Eagle, apo Swiss Cafes, ANM Megastore që vazhdo në zbritja, Eurocourse, Luridit Shtës Labi, English Language School, Telkosit, Onadentit, Amia Studio, Petriti Konstantin, Pastim Toni. Këta janë cilët janë me mu, po ju e patë fërtë mirë që edhe tek Op Labi Party janë këta, është Bira Peja, është Nimi TV, platforma më e madhe shqiptare, është Eris Komi, është Patose. Kështu që janë ata cilët fakt në kanë përcjellë vazhdimisht gjatë këtij rrugëtimi. Unë është kënaqësi se gjithmonë ndina mirë dyqysh edhe pse e kam një ndjenjë veçantë kur i kam njerëzit në studio, edhe kur i kam musafir, ata cilë të rian edhe kanë arritje, kanë rezultat. Njëjt unë në studion e emisionit një kafe më labin e kom Drilon Ramën, vë që është i vendosën pjesën tjetër të emisionit një kafe më labin. Drilon e di që unë me ty do t'jem menjere pas pak, dhe më thonë, pas blokut marketingut, po se s'pëma qëtë një asë një kamerë, ha po, që kamerë, atash, ha po krani. Drilon, për ta bëjë kështu, është kënaqësi që kemi me konë bashkë, kemi me diskutu bashkë, kemi me bisedu bashkë, kemi me folë gjithë shka bashkë, me njerë pas marketingut. Kështë që pas marketingut këthe jemi, krasi është. Veç isha ola nuk dim në silë të që është din. Qajo është kërësoria? Kampion i kickboxit në atë kohë, e sëtë, boksjar profesionisht. 20 vjetë me arritë këto, shqiptar jemi. Mas marketingut këthe jemi parë, pra bashkë. Jemi bashkë në një transmitim të drejt për drejt, falem derit edhe njërë gjithë juve që reklamoni produktet e juve, a biznesin e juve, qoftë një kafe më labin edhe qoftë të koa vizioni. Unë e paralajmërova pakës më parë është kënaqësi kur 3 tonë që jetojnë diaspora, ashtë ma tepër, kalzojnë rezultat, janë të sukseshëm. Rasti i Drilon Ramës që e kam ofër vetës këtu jetën, është le, është rritë në Gjermani, në Stuttgart, po kampion i kickboxit, kurse tash ka kalu në boks profesionist. Është klasi që jemi bashkë një kafe më labin. Faleminderit e për ju. Unë e di që e vështirë është tjetësh një vend, tjetësh në Gjermani, tjetësh Stuttgart, edhe gjuhën Shqipe, mës me haru. Ose bukur kjo që është merit e prindve. Duhet mi përshëndetëm një falenderim për të prindve, se e di që ata gjithmonë të tojnë mës me haru Shqipen, fol Shqipe. Po, që ashtu, pa familje si kësha pas kësa sanit, si kësha rritë dhe sot, po. Po, ndana pak të familja, për krajën e ki pas prej fillimit e ta, po? Po, për krajën këm pas prej fillimit prej familjes, edhe shumë babi shumë herë më ka që për një luft, 8 ur me kërë, 10 ur, dejnë Hamburg, anej, kënej, pa babin shumë sanin fillim, për shumë kampion botës, kësha mujë tic me shku atje, pa e pas babin tam. Edhe mami që ashtu gjith me buk, me tesha, me krejt, aja më ka kry sanit qëpi. Je, sa fëmi jeni? Një vlaj ka në dy modë. Një vlaj dhe dy modë, a dy me dy koke. E bukur kja. Vla, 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 zbën motra pa motrë, zbën kështë që e bukur. Më të rego pak, ka qene vështirë për marrë dhe të kampioni? U ka shumë shtirë se me 19 vjetë ja ku njës kickboxit, që e bashkë vjetë ku je hala fmi kështu, ku ki qef me lujt, me dojna për bazena, kësësane, unë jam ka gjithna për hollë. Me nejtë shpejtë, edhe me hungër kujtashëm, me ushtru të në kohën, kështë ka gjaj fështirë, ku ishe, e sot jenë 20 vjetë, sot jemi në pandemi, po e di që 19 vjetë kër e ki pas kulimin, e suksesit e gjithë shkapit. Ata tjerë delë që në për diskoteka, tirë shpe, duhet më hongër me regull, duhet më që me regull, duhet më stërvit me regull, krejtë sandet me bo, ata tjerë delë. A i lakmën që shëshnis? Lakmën, po nëse
nuk i len vetin me hinja si man, me dal, ku qkun shokët e mi kanë dit të ke fundit i kur vënd, se ma mi mos më thirë heq, se tani janë njësi normal se dikur, edhe ti thu, unë e veç t'ju qu, adin veç t'ju shtu na për hall, a dit lindjet shumë të mamit, babit, vlajt, shumë dit lindjet nuk mujtë heq me majtë bashkë, me printe mi se jam koja na për tunira, na për meqa, na për hall, qështu. Sa meqe ki pas dhe resat? Në kickboxi ku pas 50 meqe, në box edhe ato pazit. Kajtë këshu bash 100 e kam dhe ishtë. 100? 20 vjetë 100 meqë, është koqa, koqa. Allah hile sa hundi këthy? Jo, zdi këshu sa, po, na jo, po. A ta ka thy na e kësh hundën dhe? Mu hala, jo, ishtë ma kanë zbut, ma shumë. Dhe me thëmë me ta thy sa ka thy kësh? Jo, hala, ko. A, pa, qëra, nga, ku del shqiptar di kësh qëra, la ta në hundë? Së më hundët, kajtë shqiptarëve, gjithë mon eve shqiptarëve nuk e letë me na thy hundë. Që jo thëjmë tjerëve. Mu po më vjenë mirë që shumë është interesant kjo. Në Stuttgart, Luan Krasniqi, në Stuttgart, Robini, në Stuttgart, Gjeka, në Stuttgart, te do me tonë, këtë kampiona për dalin për Stuttgartit, gati. Që është puna, këtë ofë për Stuttgartit. Zdi, pse, po, që ashtu ka qëllu. A ojri, ndështa ojri, Stuttgartit është që qëtë në borën, ma, mos ka lidhe me Kosovën më në Stuttgartit, mos ka naj ajer të Kosovës, naj bjesh këtë të Kosovës, naj zërë të Kosovës dhëtë me pasë, krejt, krejt kampiona të qysh në pjesën në Stuttgartit. Po du më ndalë pak tek përrejtimi jëtë në Kosovë, kur vjenë, qysh ndihesh? Këtu, unë në Gjermani jetoj e krejt, i kam shpinë e krejt familjen, se une tek në Kosovë, këtë vi një nasin shpik, shtu, adin si vani jam, qështu, Gjeroni kam print e shpin e kret, duhet me shkua tje se me posë në cinu në këtu kisha najtë. Kisha najtë Kosovë? Në më tonë, kisha jetu në Kosovë? Po, kisha jetu këtu. Kisha jetu, shumë e da në Kosovën? Po, shumë e du Kosovën. Njëjtë janë edhe print, e di që janë të lidhën me Kosovën? Po, e la ta shumë e duin, edhe vla jam, edhe motrat shumë e duin Kosovën. Vla ve motrat, kur zbin, kanë qef garant me dalin Kosovë, e te ha delin në Kosovë, kur vjen? Kur të vi dalë e luane, se une tani, ta në vitin punoj atë në Gjermani, ka me që e krejtë, për të vi këtu, bajbë më pushim, për se jere mu ka ndohë se jam morë në Kosovë për rësane familjare, tani këm posë edhe mundësin më rej për kampion Kosovës, që ta është edhe 2 ditë që është. Edhe 2 ditë ti ki më rej për kampionën të Kosovës. Më karo shumë 10 kila me hikë për 2 javë, jam pregadit, më karo si s'ka vemë, se këtu nërmaj baj përshimë, haj shumë e krejt, i shtoj kila, ta është më karo edhe me hikë, edhe me ushtru. Me kënë ki? Nuk e di me kënë. Nuk e din halo. Në më tonë tek të martën mirët vesh me kënë. Po. O zëtë, hajdi sukses, hajdi sukses. Nishtë me që i ki pasë që sa Allah ja delë edhe për kampionët kësë. Po, zëbalë për shaj shumë. A dhëtë me konë shqiptara, po është i huji? Nuk e delë, asë këta. Jo, shqiptarë jam. Shqiptarë jam? Po, kampionët Kosovës jam, po. Kampionët krejtë Kosovës. A im shohet vlaftë, me. A im shohet vlaftë, e di që zërë është. Po, zërë është. Qëre, ju e keni shumë atë zërë, se ju e një shumë atë lidhën me Kosovën. Edhe tash kur delë bolë për bolë, am kishem shu për shamot. Qy s'kishem ujtë. A s'kishem ujtë, a? Po nëse më kishëra me që me ty? Nëse më vjenë me nga i shok, është kështu që maj mirë i fiton, mas me që t'i apë ndurë në kalujme apet mirë, adin se gjithë kush i ka ndër e njëjtë, më bo njerë maj mirë, ndodhë ka njerë që rejsh me shok, duhet me kaluat. Ta shtë regam këto, kur vjenë Kosovën e di që regulat edhe parimet, tu ja i thanë. Pse i thanë? Se sot për shamëll ta shtë gjatë kësaj periudhe, ty t'ka ra ma në Kosovë dhe mi hupë 10 kila. Se kur vjen e di që kur vjen me familje sezon të vera, se do mësë, kur e ki pushimin, vallohen e di që i them krejt regulat. E shko që flin të e honga. Kësaj heret ka mërë mali për pli, po, garant. Po, dhe shumë sa heret. Dhe me do në qële, a përshamë bërësinën që ka këmë qitë përpara. Ti mund dhe rëmish me keshë dhe me këqyrë se me honga, nuk uzanë, se të martën është meqë. Edhe nuk uzanë. Mas meqët lejohet gjithë shkapi. Qështë janë raportet, po më interesan, me trita atje, do me tonë me kolekta atje, ti i rinë mosh, po me këta që kanë pak ma përvojt madhe. Qoftë në box, qoftë në kickbox. Jeta ku me ta, këndajt do njere me ta, të ka një opë këshila? Po, normal se ku ja ku më njësë boxit, ku marë shumë shkujal për e tjerët që më ka një mu e krejt, edhe që jam atë vjetër, edhe që kam ma shumë përvojë, në kuptojmë atë apet si apet mirë, adin, fujmë, kalujmë mirë, japin ideja matë mirë që ngoj, e këqyri me
bë punën çashtu, se pe fillimit është gjithë mazar, nëse s'ki shumë lidhje të gjithkund ku ja nis, je një herë i ri, a din s'ki shumë përvojë krejtë, duhet me ngu shumë tjerë për me anis, me bëllë të përvojë, me një muel të një herë tjertë. Me kënë ki kontakt mas shumë, tipi, krejtë këtë me që kanë arritë në sport? Në sport, kështu, me Robinë ata s'kam kontakt, po përshallë me Jack Pascalin, e lajo kënë herë të tim. Me ata o kam kontakt me Kastja Copa, e la ajo është bokseri shumë shumë i mirë. Po, shumë i mira. Me qëta dy, shina kështu pa ma shpesh. Sa për informacion kështu, je edhe, po mdoket në klubin ku edhe Gjeki u është, apo? Po, jam njëti në klub se Gjeki, ku ja ka njës aja atër, që ato jam edhe. Që aty ku ja ka njës aja, hajde i shola e dhe ti kime pas një sukses, sepse e di dhe Gjeku, ko gja një sukses të madhe ka pas. Embrimi prej amatorit me dalë të profesionisti edhe me përkushtime me dashni. 20 vjetë i ki, hala je i ri. Po. Po, Allah i da thënë baba e nona, a më në djali jonë këqyre një nusët Kosovës? Me marë nuse, normal se dojnë me marë nuse Kosovës, po njerë nuk folëm për nuse Kosovës, se dojnë me arritu ne e mësë me nalë i boksin. Në me thënë, mësë me nalë i boksin, pa a marë nuse ja dhëtë me kone Kosovës, a po? Normal. Këqyre, na i qikë, ja kim nusënin, sa jenë Kosovë, a jo? Jusë. Ja, se kemë nusin, halo, edhe pak, po pret me marrë edhe titullin, edhe masë andej dhe me thonë, masë andej me titull baske edhe naj qik. E, dhe në këqyra, qështë i ka shkruzot, i pone për njerë nuk. Në cilin band, Mitrovica, po? Drenas. Drenas je, okej, Drenice. Pse kur kom kontaktu, më ki thonë që jam Mitrovica, mu ka lidhë dhe me thonë që jem e Mitrovica. Në kështu që në Drenas dhe me thonë me jetën edhe me familje, dhe me thonë familje është e Drenasit. Bravo, bre Drenic, bravo, bravo. Unë veç di me thonë, paq fat, e paq sukses, e paq kritë mirat e Zotit, e të prif të fati e mbara në gjdo aspekt tjetës, e të pres edhe në i herë tjetër kur vjen Kosovë, pres me fitore, dhërë zotit ja dalësh edhe në Kosovë për me pas titullin e Kosovës. I shodhën, kreqë, vina herë, këtë jam dhe maj malë, këtë kam ma shumë përvoj, qëtash ja ka njës shumë sane për mu, si vjetë, ja ka njës shumë sane, jam e ri halan këtim, për besoj se i shodhën 3-4 vjetë, du me dalë shumë i malë, du me shku gjithë ka në Anglija, atje me përvoj gjithë kun, ondra jam është njëherë me mrish shumë, me bo maj mirin në boks në pishtam. Në tonë, Andra është me kënë maj mire. Po. Ishala edhe në Olimpiadë shohim. Po, ishala. Ishala, se urojim gjithmonë. A ki me përshëndet dikon se unë i di që unë kom shumë mish në Stuttgart, unë Ludwigsburg e kom mentorin, Ludwigsburg e kom mverin, Ludwigsburg, unë i vi shumë shpesh e kom pasë edhe një studio atje, kështu që a ki me përshëndet dikon atje që e ke, apo që na shikon të tani këto momente? Familjen du me përshëndet, vanë por, babin, mamin, se kam përkro gjithë, dhe pa mamin e babin, se shako sot ku jam, edhe vlojë mu ka përkro shumë. Kështu, se krejt shok buksira që i kam atje. A krejt shok ti një buksira? Po, shokin, a shumën. A kini pa buksira? A kini aj profesion tjetër shok? Kam edhe profesion tjerë, po ma shumë buksira. Ma shumë buksira. Ata ma shumë t'i kuptu, ma mirë. Okej, na i herë e bojmë në emision me krejt buksira, me krejt shoshtin buksira, edhe në faktik ishtë aty kina me bo kush kujna pja rëzëndorën, kush kujna pja ka hunden. Kujna sol ma t'mal të. Po të rej sukses, pa e mdilit shumë. Pa e mdilit shumë që ki këtë djeden i kapëm labin, besoj që kalove mirë. A kalove mirë ti? Mirë shumë, pa e mdilit, gjësa në rilë, pa e mdilit. Qaj e kryesoria. Êshtë knatësi e madhe që e kishim në studje sot, unë tash i ri po, në mosh po, dhe është zoti ta ketë suksesin aty ku e dëshiran. Okej, kështu për ta vaj, kështu për ta vaj, për fond, edhe njerë, valim dirit. Farim diri shumë, po mundona me kalu pjesën tjetër të studios, përshkak se vim diri tek aj momenti e mërë kamerën dorë, hajtë, e mërë kamerën dorë, okej, për di që i në metë me do kabla të usilë, o, s'ka lidhje që edhe mu më ra kjo kabla tjetër e veshët, a, në fund të ndollë, gjithë shka ndollë, në fund vjen gjithë shka, për e të vesh pak, a ma një që të kabullë, në shumë ma një pak që të kabullë, a ka, a mërin kabullë, hajde ma këtona, vesh pak,
hec, se për ju shë ndalje, për s'ka ka lidhje në transmitim live, jena e në live, lio gjithë shka, ata marrë në që t'ka mirë unë, ata po, unë vetë, ta marrë unë vetë, okej, hajde, rama kamerën, që më fund për bune edhe kamerman, qëllën bëzruse, që t'mi edhe në dëgjoj se të mbesh, okej, shkojmë, action, po unë s'po shosen, që e problemi maj modhe, veç pak se zëmë ko ka shumë që brikina kjo, Bikin, qa ki me thonë për fund, diqka? Qa ku me thonë për fund, veç shpresoj që i një knosh me gjitha që i kemi sjell për ju sot, edhe kalon i edhe sa ma bukur sot, edhe gjatë javës, edhe shihemi javën tjetër. Dhe me thonë, u kry, guxan, qa ki me thonë për sot? Falënderit shumë që i lori javën e kalum të full kesh për tonë, më kalum pa mikrofon me nëzija mora. Që që falënderit keve shikuzve, shpresoj që i ke përmbyll Një oftë mirë. Për shamërë, kape këto ndi që gjithë të të qërë. Kape, se këshyre, është këjtë të besi këtu besë? Për shëndetit, gjithëve. Hello Fashion TV. Në me tonë, u kry për sëda? A e kry që dhe ta? Po, besi që po. Po, besë? U gëtëzën që më atë u vinë u lozë. Shka, u vinë nështë ta kësha pasë që? Dvogë e diqka? Lojna për fundë brikinë. Jo, vend tjetër, Brikin, mos e emisioni fundit. Që që Brikin, gentlemen, i ta bje, bret. E, okej, pra. Qa ka tre, Brikin? Qka dvogël? Dvogël, qka e vërsta e vogël, e vogël, e vogël, i fakt është që e modhe, pa. Jo, pak me e modhe, Brikin. Jo, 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 e modhe në ka. E vogël, bu me peshtë. E diska që hot. Unë jam veç shështë. Modhe, në. Okej, urimet 18 vjetori, gëzuar vitin e ri 2021. Për ty edhe për krejt, Falenderi shumë, përshëndetje, respekt shumë të malë familjes, prindë vë tu, e di që e javën tjetër ne do t'jemi pra bashkë, a me preja, jo, hajtë li, se a ta marrë me vetër shpe, a bënë me marrë, ha? Qështë dush? A motor t'ja kohë lëzët në ftyrë. Ua? Jo, jo. T'ja po këtën që te Luana Vjollë, sa jam në misje me ta më fuftyrë, sa? A por, zot, apo me ndërë, zë që ashtë do? Jo, që dëmë në provu emisionin, që këpër fjuan, ta japë ftyrë, zë që? Vishë dëmë në mërqish për tje. Ej, bes, Brikin, guxan, përshëndetën e me shikujet, përshka se edhe unë dhëtë përshëndetëna, këtë torte unë e marrë me veti, për qërë në dëgjamë ti mu. Kur guxan e sëti ka përësit lullat, e ka përësit edhe një lullë ma shumë, më parë, regjia më tëtë ku për qënë torten. Dëgjamë, këto lullë, falim diri të atëmve, qërë gjyshja e rohës e ka ditë lindjen sët. E kështë që gjyshës rohës dhëtë një ashu, këtë buket me lulla, po një kësisht edhe torten, sepse edhe roha asonë të mas 12 dhe feston ditindjen e dytë. Edhe unë kështë e aru rohës. E kështë që... Shola me të natë mira të rohës. Shola me krejt mira, shola rritët bashkë me prendë. Kështë që gjyshës sal, urimi ditindjen, edhe për emisionit një kafe më ljabë. Amo, e kam edhe një bucet për rohën, kështë që e bi ma vona. Apo me folë, këllë? Apo me folë, s'pollë e raguzone me folë. Urime shëndet të rua dhe gjithat lumët, gjithë jetën e jetëfshë lumëtër. Falim derit. Knatësike, knatësike, falim derit shumë këtëmve këtu, falim derit ju tëmë edhe juve, që jenë një pjesë e jona, besoj që diqka të bukur ju ke jemi sjellë sëtë, ashtë ma te për jemi mundu të asilim gjithë shka për paskenën se qëfar do të ketë me datën një, po javën tjetër do të mundona ta përmbledhë i komplet emisioni një kafë më labim, përshka se do të mundona të kontaktoj me ministrin e shëndetësis, ta kam në studio, të kam policis, të kam shëndetë spitalit, ata njerës faktikisht të cilët punuan edhe japën gjithë shka që mrenda këti viti. Mjekët që duhet një falenderim shumë të malë, policin që duhet një falenderim jërë zakonisht malë se me orë tëra kanë qëndru në përrrugë. Pasaj, duke mësë i haruar asë njëre, nuk ka qenë gjëma e fështirë se gjatë këti viti, mësusët, mësëst, arsimtartë me punu online për i shpijave, për mi eduku edhe për mi mësu fëmitë. Kështu që të të mundohen, ta kemi një përmbledhje javën tjetër komplet vitit,
po duke më saruar sepse do të kemë edhe gjërat faktikisht cilat do të vinë për festën e fundvitit edhe për koavizionin. Do të mundohem të shpusim materiale qoftë prej natës parë, qoftë prej natës dytë, qoftë prej natës tretë, çfarë do të ketë mrenda për mrenda emisioneve sepse janë realizuar, janë gjiruar shumë e shumë emisione. Dhar zoti që spari të kemi zbritjet numrit pandemis, dalim lirshëm e ta festojmë tamon që shduhet vitin 2021, po diaspore dashur, e di që ju kemi për zemër, e di që për prit një më orë të tëra për me kalu kufinin këtona, dhe është zoti ta keni shëndetën spari, truheni sa ma tepër prej COVID-19 që e mos të ktheheni të infektum, të kemi konsiderat tek COVID-it, tek festat që po vinë, edhe pse jo ta te i kalujem edhe këtë pandemi me hletësi. Unë e di që këta tret janë mundu gjatë gjithë kohës, e pam Brikenën në intervjis, e pam Albin në intervjis, Besmini ka ikë a ditë për intervjistave që nuk ka dosh me japë të guzoni, pse nuk e di pse këta dytë nuk e japin intervjist një tjetërit. Bënja një intervjist që tash. Kjo japin intervjist me të. Bënja një pytje live, që e live për fundës. Ku jam Brikin, bënja një pytje. Qushka jetë kjo vetë bashkë me neve, një kafe me Lavin? Po është konkra si që jem kom pjesë emision një kafe me Lavin për qëtë gjatë këtyre vitit. Gjatë këti vitit, shto që me jetëm ka jetë shumë a mirë dhe e më knaqër me punën që e këna bo. Shpresojmë që edhe viteve tjera të jemi së bashku. Po kështë që Laba, dhe unë e kam një pyte për Guzonin, se Guzoni gjithë nga bon intervjis në eve po. A to pyte e lojmë i javën tjetër, se gjithë shumë pyte e kene i javën tjetër, unë e thash me ta bo një pyte për shkak që e prita që shkallove të programi festiv, që përta unë Guzoni, jo me një kafe me Lavi, se një kafe me Lavi në alo së kry, është edhe javën tjetër, po, ma si brikhen në atë, Guzona, po, a ke let me punu këtë vit një kafe me Lavi? Let? Po në fakt nuk është e lehtë është kur e do punën, që kjo më e mira, kështu që edhe më e lehtë është kur punon me ty. Në gjithë ata njerëz që të njohin, është e di që ja u bën çdo sen lehtë, kështu që ka më lehtë se me punu me to. Edhe Guxana më ta komplon si shprehi çka kështu që. E vërtet. Edhe do ty. Edhe faktikisht. Guxan, regjia ka një pyetje. A thu që një janar, kur të kthehemi në sezonin e re, do të shohim pa mosteqe? Labi. Kjo pyetje një milion euro. Dhe me thonë një milion euro është pyetje, kështë që Guzan, thueje ose tortë të tyre? Do t'i largoj, do t'i largoj mosteqet, dhe flok do t'i prej të gjitha. Ekipi Koavizionit, jeni të mrekullueshëm, jeni të palëllshëm, faleminderit shumë për atmosferën që e krijoni çdo të diele, po edhe për atmosferën që e keni bote një kafe me Lavin festive atje. Prova generale ka qenë fenomenale me juve, kini kësy, një këna, që atmosferë këna pas. Edhe me, qëre, e mira, a di qka është e mira? E mira që na dim edhe me punu, dim edhe më lodhë, po dim edhe muar këtu bashkë, edhe më knaq bashkë. Po, bi gjitha punojmë për juve shikus dashën. Ju dojmë pa fund, shihemi të djelen tjetër me gjana të bukura interesante teknika fëm lapin. Tung, tung.